Все тяжко виправити, тільки би. Ну, мені не треба тільки штурмаш. Все це так кривий партій, що не тіре, бо він до тіре, бо до безатної вуни, що я там берег артисти, і я там був на шпігоні. Мимо, у мене дойчі, ну, коли він все рін, ай фел, що ти збудовим, я там бити не тіре, бо я був чітко гасно на артисти. Сигуріш, кіо ж ні, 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 kjo është mund të merë pak edhe si sofist. Dhe dhe mua, sigurisht, për qërë që edhe mund të shkikosh vetë në artit, por dhe për artit nuk të shkikosh do të mund të mund, sepse e që është shtënë, ke dhe për artit e shtënë, atë e që mullur atë e brëndë. Atë e ka shtresa, në shtresa, ka shumë gjera të sirë të publiku i cili ri, do më përbal një dhe për artit, pasaj zbulonë edhe pjesën e vetë. Dhe kjo është merë nësishme, kjo është një që shetë një dhe për artit dhe të marja të gjithë të konatit. Këto si që artisti e këntuar e kërës në vetë, në atë pakë që pasaj e përë të përë të përë të përë. Për gjithë ke ekspozita fjalla që përri kurim Adi, i ka shpëtuar këtë lojtë trupu, këtë lojtë kësare, këtë lojtë kurti. Pas i vetë këtë ekspozita ka titullin fjalla, dhe sigurisht që pashtu mund të pushtë dhe në fjalla, dhe nuk ka zhjetë kejtë, dhe në fjalla që shpigot një artist është në shpinë vetë, nuk është se jashtë, të gëmë të cilë në rrasë e tjerë që më përëm të parë. Unë dhe të bëja një shpjegim shumë për shkurtër, se që përë ndohë, kjo në quhet të prezencë e mungesës. Kjo dhe që një vetër të cilë në kam përë në një nukur, ka 10 vjetë për para, ku si në gjithë të konkurse që ndohë, të artiste që në punë e tjere, e të punë e tjere në ekspozitë, unë e kisha shumë të qesë, se deri se në fundit isha me duar në qepa, se s'kisha asë një vetër për cilë, sepse unë po cilëja një asgjë atje. Në dojë që vini në kamiona, spartoni në skulpturat dhe pikturat, gujnë gozhën për mure, vani pikturat, kishin atë cmirë në artistët se kryës këtu, se këtë një këtë. Unë isha shumë i qetë, se të të rëpëronë e govëria kështu, se s'kisha asë një vetër për cilë. Në dojë që e kisha bakur shumë të rëndë, sepse nuk disë do të konfrontoshe me publikun. Sepse nuk posilja gjë, po në posilja asë gjë, edhe asë gjë përshu e prezentës. Këto në kështë një gjë e formë, për të dimit tim në atë kohë. Edhe sigurisht isha me zëmër të vidhë për të kuar, do nëse u që ndronë, se të thëmë e vërtet e kse pune. Nuk ishte ati është një kaprisha, nuk ishte ati është një kurës, si së thash, për të kapë të tjetë, dhe të ka një vejtë për të vërë. Por një janë për para, a që në ostatë dhe vetë më të shkruen një shka, përska që të kjo të shkrimi, ka të një shkrimi tjetër, dhe më mulla për shkruen për të përshkruar vetën, për përshkruar gjënë që më nësime në ekspozitë. Dhe të këtë dhe duke shkruen të dhe resh pas të resh të rritë. Unë është ka zjera, është ke fjalla, të më shtu më të gjithë e imashet, du më gjeri asë gjënë dorë, dhe më duke fjalla shumë e fuqishme. Dhe ishte një gjë e cila rodhi vetë, nuk është e parë se që unë po me një kapriqo, është për të rguar se kjo është azjera, ajo e ndik vetë. Edhe vebra artë, kur fillon dhe buron të vrëndëra, kur vjen dhe janë ndjek logikën e vetë, atër është një të monë me fortë dhe është me mërterë. Ju e një vetë se personajet tona nuk është e janë të komanduar nga ne. Unë e ti që artisti për shumë që diktator shumë i manë. E vërë sa të gjithë që aji përdenon të tonë dhe ato me fuqi maksimale dhe to që qëtë kur që të ashojë do të bindet, do urdi të ti. Dhe që më thejmë që ti bindet personajet e ti. Bindo ndodhë në vepët e artit ku personajet që autori fillon kanë performancën e vetë. Ato shkojnë atyre ku i do qefi. Edhe kur artisti në to që ta ma një personaj të gjallë, ajo hidhë dhe rrota dhe trenë, si që ka ndodhë të Tolstoj me Ana Karenina. Do personajë që shpoton ka dora, do në bëhet një qenje e gjallë, një qenë e gjallë e cila nuk të bindu në të. Do në ti të lanë të bashkëpunon me personajën. Kjo që ndodhi mua për para pisa vitesh. Sigurisht që ka qenë e momenti ku kisi njerës për shumë që të thonë që apodon të këmë nga qështë kjo. E do kisi njerë për shumë të sirët e do një shumë, kisi njerë të sirët e pistarë. Me gjitha të shumë, si koha që bëna dhe punë e vetë, fillon dhe e mbullon, si me të thënë, atë zjarën e bapës dhe të thangasa në një, që nga ruetur një gacë që Adi Sofi u kujtua, paska i vjetë që të ta orë dhe ta, reaktivizojnë edhe njërë prezencën e mungesës.
Edhe unë me shumë dëshirë doje ta risku edhe një herë, aq më tepër që na vjen këtu në Akademinë e Arteve, e cila ka të bëjë shumë me strukturën e mendimit, me strukturën e mentalitetit, me dhënien e mësimit, me didaktikën e tyre të tjera, dhe me mbetin për mbar. Dhe ja çvesha atë kostum që kisha para tyre, i vura i veshë këtë kostum në rrit. Sigurisht që në fillim edhe thjesht u bë një përshkrim, ha, për të qenë çik më brenda. Sigurisht që Adi kishe menduar që ekspozitat të ndërtoj kështu si që një juve, në më që të një publik, të ulejnë, të ulejnë, të mëndëkarike, dhe o mos i shkruja ato, po ndërkoj që shpegoja dhe të shkruja. Mi po unë mendova që dhe ishe më mirë që unë një fillimisht të shkruja, dhe unë tisha në qëtësin time, dhe unë të meditoja me vene time, edhe pasaj më të vite dhe dita, për të shpegoja të dishka më shumë. Jo sepse unë do të dishka më shumë se sa kjo që kam thënë. Por thjesht në tërkuar të do një loj lidhje logike, do, që këtu janë të padukshme, është të dukshme, po unë thjesht do të të tërkuar të se përse unë e njësa të me një azje, me një mund posh që ishtë atje dhe që të sërë, dhe mi të edhe që të dhe pasaj një një muri që është bush me shenja në simbole të tjera. Sigurisht, çdo njëri ka prerjen e vet, prerjen time. Unë zakonisht kuptoj që të kuptoj bisedërat që janë shumë të rëndësishme dhe shumë të thella. Qoftë edhe për të kuptuar, qoftë edhe gjithë performancën që ka bërë njerëzit deri sot, sepse ajo lloj performancë që ka bërë njerëzit, nuk është tjetër vetëm se performanca e on personale. Po ta shikoni ju në vëmendje vetën tuaj, do të dalloni do të dalloni që juve i ndjani, ose unë, dhe juve i ndjani komplet njërzimit, identik. Brënda shpirit tonë janë të ngroposër dhe qytetrime nga më të lashtat, janë dhe qytetrime e sotshme të cilat ne jetojmë, dhe mos të duhet të rrini që janë dhe qytetrime dhe tjerë që do vinë. Sepse një ju është i modiluar. Kjo është pas përdimin tim. Unë nuk pretendoj se sot juve mund të kërtejnë një dhërëtet absolute. Nuk pretendoj që juve mund të jeni dakord komplet në gjitha gjërat që të mund. Ky është monolog i por është i monolog të cilën unë përbëj që me zëtë larë. Edhe ju e fjeshin të shmitaj që po në dëgjoni. Nuk e se ku përbëj për gjitho një dialog, këtë të mund të disi një debat, etc. Kjo është i me vërartë, të jeshtë u më tërgoj performancën e dhe përsarë. Gjithmonë jam përpikur që për të kuptuar, pikirisha të gjirat që mua më interesohen që janë gjirat të stela, unë gjithmonë jam drejtuar gjuhën simbolike, jam drejtuar simbolit. Është një gjuhë e cila, sidomos kohët e fundit, ka filluar njerëzit të gjithmonë e kam të mbjellë simbolin brenda shpirtit të tyre, por edhe duke vënë, domosdoshmë shumë gjëra të mira, të cilat na kalojnë për bërgi edhe neve i lëmë të në kalojnë dhe nuk i kapim të tokë. Por ka një gjë, që gjuhë simbolike, ose simboli në vete, nuk është gjuhë konceptuale, kjo gjuhë që ne bisedojmë një tjetër, nuk është gjuhë e cila ka të bëjë me konceptet. Ajo ka të bëjë me konceptet, por nuk është univalente. Koncepti është univalente. Kur ti thua fjalën pemë, është fjala pemë, është tim një që barazohet me fjalën pemë dhe ti nuk mund të ngatrosh fjalën pemë me fjalën pallat të cilë. Simboli është polivalent, ka të bëjë njësoj. Po të shikoni për marë kohë, po të shikoni ju e strukturën e pemës, ka njësoj strukturën e pallatit. Pema ka zhoni dhe veta, pallati ka themele dhe veta. Pema ka trumën, pallati ka në fermentesi që një ngrirë. Pema ka frutin, pallati ka dhoma, dhomën në gjumë, dhomën në banjë, dhomën në grënës, etc. Tjera. Dhomën, po ju jam një strukturë të thjeshtë, sepse simboli është polivalent. Në simbol ti mund të kalosh nga një koncept të këtjetëri pavërqësi. Sepse simboli i ka të kundosë dhe gjitha konceptet dëndë. Nësar, koncepti është i vetë mundosë në vetët e vetë. Një fjallë eftuar, më kam shkut një libra e si ka është fjalla para, në të tita që të shkuar, e fjalla para, dhe është fjalla para, e cilë është një fjallë e cilë e gjiston edhe në gjuhën sanskrite, e gjiston dhe në gjuhën shqipe. Ku ti thua për para, vajt me intonacioni, vajt edhe nga mënyrën se si ti e përdojnë, mi po para, ka dy kuptime në gjuhën simbolike, se ti mund thua është para disa vjetësh, po mund thua që për para në dhe përshkojnë, dhe simboli e përmbanë të dhuja, dhe u thënë një fjallë, luan me dy koncepte. Mi po kjo është një gjithë shumë kohë, ta më gjithë, sepse kjo i bje që aty mund të ndodhi një kresh, në nësi që ka ndodhë në kundën e vabetit.
Nuk ku njerëzit filluan dhe ngatruan me fjallën. Në fakt, gjuhët e vjetra, ose popujt primitiv, ka luajtur shumë i gjuhën simbolike, dhe merë është dhe shumë një gjuhë tjetër. Dhe ka qenë një gjuhë, duke si primitive, po ka qenë një gjuhë shumë e pasur. Sepse pikërisht, ai, domthonë, fishtët e i kapsuluara në temin e vetë, i kapsulonte shumë koncepte. Dhe kjo e bënte shumë të pasur, mënyrën se si ata vepronin. Sepse nuk i kishin fare problem për të lidhur, si me thënë, gjeografinë e qiellit me gjeografinë e tokës. Nuk i kishin fare që të lidhin, për shumë, me një të rënd të lapsit, të lidhin gjeografinë shpirtërore të Perëndimit me gjeografinë shpirtërore të vetë njeriu. Nuk i kishin fare që të kalonte nga turma, të kalonte tek individi, edhe prap të kalonte nga individi dhe shkonte pikërisht tek turma. Domethënë, ka qenë një lëvizje me tri krahë, ka qenë një lëvizje shumë e shpejtë. Dhe askush nuk mund të gjente atë si një gjuhë të vangët. Sigurisht që gjuhë konceptuar është një gjuhë e cila është shumë praktike, sepse komunikon me njerëzit. Njerëzit e kanë edhe atë momentin e komunikimit të jetës, por ajo gjë çfarë është më e thellë është ajo që ndodhte të gjitha pranëmesh. Dhe unë mendoj që ajo që ndodhte pranëmesh është pikërisht ai udhtimi që neve bëjmë për të përsosur veten tonë. Do më shpeshe në të libra ju e gjeni që gjithë rutini që bënë një një nuk është jetë jetë vese për sësmërien që a i nërkom. Dhe këtu ajo është shpikuar dhe njësa në fund fare të mjëllet të do më thënë ideja se si mund të ndërtojnë një shëkëri mes pas nesër. Do më si do jetë artist, do jetë piktura, muzika, teatri, shkrimi, do jenë apës do jenë në këtë shëkëri dhe që do vijë. Që nga përsaj të do në funcionon në pjesën e fundit. Fjala simbole, që se këtu e marrë ka shumë simbole, do si pas traditave të vjetër, do vjen nga fjala simbolon. Simboloni ka qenë një ide e tërë, po e thamë. Po ka qenë një plakë argjile, ku dy persona do një kryon një marveshe me njëri tjetër, e ty një plakën e argjilis. Dhe njëri të mellëre, njëri të gjysën e plakës, tjetër njëri të gjysën tjetër. Për të bërë një marveshe. Dhe për të kuptuar që ne kemi bërë një marveshe bashkë, firma ka qenë simbolonit. Ne i bashkonim dy plakat dhe kuptonim që kohë. Ne një dy ato personat që parë njësën tjetër që i vitë të kohë e kemi për të bisere. Vire s'ka ndodhë që në botën antike, kur aty e kishe shumë lëvizje sklefnish, prindri humbin fëmijën e tyre, sepse shiteshin fëmijën e tyre. Shkoni i merë kërgomë dhe i qonë të ushtarë. Dhe ku i vitë për vitë ose i sklav, ku tonë të e vitë në vetë në arenën e gjarëtorve, a i kishtë me vete si bënonit. Dhe kur vitë në shpi, dhe mund të thejë, mas 20 vjetës, dhe asë dëna, asë bapaj nuk i njifte, kur bashkoni si bënonit, atër e kutoni që a ishte personit. Sigurisht, dhe kujtë të vërë të nga në gjithë, po s'kizit në interes. Po kjo ka qenë kuptimi si bënonit. Kjo është një gjë shumë portë, sepse e tëra ruan energjinë e vetë të pjesë. Edhe kjo është gjë e më madhe, kur e tëra ruan energjinë e vetë të pjesë. Pjesa simbolike, një copës, e cila guron nga energjia simbolike, e ruan energjinë e tërës. Është po një soja e që ndodhë me zjarë, që ndodhë me flakë. Do në qëse të me një flakë, ka të njëtën formacion, si që ka komplet një zjarë të cilë i gullit të cilë është ndesur. Do bënë, ruhet pa mbetje të copa, ruhet pa mbetje e tërra. Këtu, kërë e vëllova, do me konsiderova këtë si një gjyqin i muri edhe, që ishte këtë drita e cilë e ashtë shqyqante, dhe kjo shqyqante një asgjë. Për atë, arsye ishte edhe një kordoni kuqin, që spektatorët që vinin për parë vepër në artit, nuk të të prekni vepër në artit. Po shumë që qarakë të amendoj që këta nuk të të afroshin që të prekni në asgjë. Dhe duke parë me vendin tim se ajtë procesi kryuës të vënë është të tërkohë, si vërë shumë është tashore, që po prezentoj asgjë? Apo prezentojnë dritë. Se ndoshta dikush mund të thotë mirë, ti s'ke prezentuar asgjë, ti ke prezentuar dritë. Atje. Ky është një moment shumë i fortë. Pa ta mendosh shumë nga ana e konceptualit, sepse edhe që bota kështu ka filluar, ka filluar nga asgjë. Ka filluar nga kaosi.
edhe në shtilë, kur vjen momenti krimit, ka është të kërë drita. Mund të gjeni në të gjitha libra dhe vjetë. Dikush thonë që ka qenë kaosi edhe pastaj lindi harmonia, për shumë si që kanë grepe. Po ka të zonë për shumë në libra dhe tjerë, thonë për shumë që ishte një erëtsire madhe dhe shpirti për ndisë në tonë të zi. Në një që si të madhe, ta i talë, dhe dhe dritë, dhe dita, dhe dita ishte e një, e tjera, tjera. Do dhe e gjitha ka luajtu me një asgjë, ka luajtu me një poshtët, edhe nga kuj poshtët, pas ta i kanë dalë të gjitha. Po të qikon një, kemi një, një reljef, e gjithë janë, e kuj është përëndia nukës, e cila është bashkuar, do në përëndia tokës është bashkuar me përëndin e qepër, janë shumë të njitë rëmë një atjetë. Dhe të gjitha, ose mitologjia e tyre gjithë janë, tërgonë që asgjë nuk prodohin tokë. Atë e u detyrua ajnë që të hymë e mjëtisë të tyre, që ato të ndashin. Dhe kur ato ndanë, atë e të bëjnë që toka të provojnë. Edhe u provojnë të gjitha gjera. Do në pandarje, nuk mund t'i do të asjetë. Nuk mund t'i do të asjetë, sepse sigurisht që procesi parë që proces androginati, ku mashku femër janë një një vëndë, ku plus minus janë një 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 vëndë, ku pohimi dhe vojhimi janë një një vëndë. Duhet të ndanë në to që të filloj procesi krimi. Pa ne keni një moment atje që unë kam shkruar që procesi krimit ose dhe këtë edhe janë krimit. Dhe është shumë bukur që në Shqip fjala krim dhe fjala krim për ka dhe gjithë dhe gjithë, sepse krimi vërtet është krim që ndodhë përmë. Por nuk është krimi në logikën e zakonqe që kemi ne që delë buri në rrugë dhe vrejtë kruan e krim. Nuk është logika e krimit. Është substanca e brëndshme e krimit. Do në kuti detyrohesh që të bësh një ndarje, që ti të bësh një thyerje. Për do është tjetër gjë pastaj që gjithë procesi on është një proces rinjohje për shkuar në fund për ta bashkuar pikërisht këto dy pjesë edhe për të krijuar atë simbolonë. E gjithë situata, gjithë situata njerëzore pikërisht ka kaluar në të tërë në të në të rrugën. Sigurisht në përgjithësi në shkollës ne kemi mësuar për shkak që të burë ka qenë një situatë fare primitive, një njerëzit me bishtë, e tjera tjera. Ka për në duar për shumë që njeri u ka ardhë duke u shtimuar, ka ardhë duke kryuar eksperiencë me vetë, duke imësor duke dhe në qëndë të gjithë të teorive, teorinë e Darwinit. Nuk e se nuk është e vërtet. Por diturie e botës ka qenë një simbol në limat. Ka qenë një moment, sepse ka shumë zbulime, ka shumë gjetje të cilat nuk përputhen dot me zhvillimin e njeriu në ato periudha. Ka momente kur njerëzit pretendojnë që ka qenë njeriu primitiv ke gjëra të mrekullueshme që kanë dhënë gjurmë në tokë. Sigurisht ka shumë teoria të cilat mund të thonë që këtu ka një ndërhyrje, ka një ndërhyrje laboratorike, ajo gjë që bëhet sot me tetën në dolli, që thonë që në ndërhyrje laboratorike që mund të prodhosh nga një qedimisti mund të përbërë të sajet një organism. Êshtë po një dhe gjë, është po një simbolon, që t'ime një pjesë e ndoton të tërë, të dhëmë, mi përshu ka qenë diturinë. Po t'i shikone më përpara, diturinë nuk e që të ndarë. Diturinë e përdoj të ndarë, në pasë. Gjitë diturinë e njëzore ka qenë një simbolon i mafë. Për shumë, po ju jam të kjesh një shëmbon, që se ju e meni një piramidë në Egjyptit. Dikur mendoheshin që ato, si pas libra dhe tonë që kemi mësuar në shkollë, që ato janë thjesht një varë faraoni dhe kaqë. Sot kam kuptuar që e një është tjilë. Piramidë mund të gjenim një libër arti, do më qemi të fanë arti. Mund të gjenim një libër i gjire një, do më shumë të këshkenca, do më i takove dhe shkencës. Piramida ka nomatisit e veta, si pas fejes apo mitologjisë egyptiane, i takove fejes. Po, piramida ka filluar dhe të trajtoj dhe shumë probleme të tjera, ku i gjithë projekcioni i universit është i fiksuar atje, është i ngrirë, pikërisht e piramida, dohën pas ka të bëka dhe me filozofinë, me artin e të menduarit, me artin e të trajtuar problemin, dohën, ke pas ka në fe, edhe në shkenc, edhe në art, e pas ka në filozofinë, një kur ka qenë një të gjithë. Ato ka qenë si punë e përpamëve radioaktive që ti mund të merje dhe mund të zbuloje atë pjesë që ty të interesonte, atë pjesë që ti këtash. Sepse piramida nuk është tjesht konceptuale, një vabi tjesht për një person, sa do i fuqishën të keqetë për një person, po ka qenë nuk li i diturisa se kohë. Kjo
cadoul, pastaj, do në gjithë këndarje, siguri që ka fillë një përparim, do në kërgjeliu ka filluar të përdoj mendim, të përdoj artë, të përdoj them, të përdoj filozofin, por nda, aq shumë njëra tjerën sa këndon që ta kundështonin, ta konsideronin tjerë në armikë. Ju e keni parë vjetjana që shpesherë të jetë që një kundështarë, shumë e rrët të shkencës, shumë gjithë të cilët shkenca mundi ka thënë atë posë shumë ke qenë në kovertë një kuarë që bërë në vërënë. E shumë të tjerë, do ka shkuarë në turën dhe druve. E dhe ka qenë të kundështuar a komplet nga fejë. Nuk mund të pranonë dhe shumë që qëndra e gjithë universë mos ishte tokë. E tjera tjera, po këshu ka ndodhë në fejë. Ka shumë gjera të cilët ka nardhë në mitologjia, apo ka nardhë nga tregimet, nga pradat, të cilën neve nga kanë vërë në gjumë për një tamë, se ka qenë shumë të bukra, kam pasë edhe një ashë shumë të bukur nga mënyra se si janë tërguar, por edhe që është më në nësishme janë të vërteta, dhe shkenë sa sot për vërtetonë që janë të vërteta. Po të një internet dhe të shikoni, do të apërtoni që atë gjithë të cilën shkenca kanë zjerë gjumë dhe shtalë me gjera që ka thënë feja, apo ka thënë artistët, sot nuk e zjerë me gjumë, sepse sot përshyën në një periud e cilja është periuda subatomike. Sot ka dalë parapsikologjia, sot ka dalë fizika kuantike, sot ka dalë probleme, gjithë shekullin kaluar, ka filluar që ta bëjë, si me thënë, lëshimin e parë të tyre mendimeve, dhe po dalë shumë probleme të cilja janë thënë dikur, të cilja këta janë talu dikur, po të gojnë që këta janë të vërteta. Po të fyndin dhe shikoni këta që po i kënë janë të vërteta. Do më thënë, po ndodhë që këta njerës të cilët e tyrinë simbolonin ditën e parë, të cilët u ndanë dhe hikën dhe u shpëndanë dhe se cilë i bërë një pjesë të vetë, sot nuk mund të rinë ndodhë më me pjesën, pjesëa nuk mund të rinë ndodhë, sot do vitë dita për cilët ta do të fillën të bashkëpër të copra. Dhe e gjithë situata është që njeriu, në këtë periudë që ka filluar, sidomos me periudën e Aquarius edhe të ujorit, që njerëzimi po gjithë periudën e ujorit, edhe njeriu po bëhet më, domthonë, si më thënë, kultura po demokratizohet më shumë. Kultura po fillon të përhapet. Njerëzit fillojnë të po heqin të gjitha barierat. Ka bariera të cilat kanë qenë edhe konkrete, si ka qenë muri i Berlinit, apo ka qenë muri i Schengenit të krizave, mure të tjera të cilat janë mure që ndodhin midis luftrave fetare, trembimi, lindja, e shumë dobra të tjera të cilat deri dje kanë mbajtur njeriu në pandemi mbajtur. Ato duhet të shënojnë të gjitha dhe duhet dërtuar pikërisht të simboloni. Dhe njerësimi e ka arritur këtë. Dhe po të shikoni me vëmendje, do të kuptoni që kjo është një gjë e vërtetë. Arti i ka shkëputur disi këtë gjë. Arti ka qenë edhe fe, ka qenë edhe shkencë, ka qenë edhe filozofi. Sepse në art dikur, një dhe një nuk bën ishtë dy, për një bën edhe 5, për tjetër bën edhe 10. Për shkencë, nuk do të ishtë. Arti e ka shfryzuar edhe shkenca, e ka shfryzuar edhe feja, e ka shfryzuar edhe filozofia. Në mënyrë të ndryshme, në mënyrë të fshehtë, kanë qenë komshi shumë të mirë në njëri tjetrin. Kanë shkëmbyer kripe dhe sheqer me njëri tjetrin në mënyrë të fshehtë. Nërsa në mënyrë deklarative, gjithmonë kanë qenë stoik, kanë përbusi njëri tjetrin, e kanë shtyrë. Ju e shikoni, ka dhe shumë pjesë për shumë të diturisë të cilë është shumë vështirë që ata t'i ndryndojnë, sepse nuk e kanë magnetizmin ai të kishën. Siç mund të jetë një fjala problemi i supersticionit. Po të thuar që supersticion, që i ta inkludoj feja, feja të që janë të njerëzit me supersticion, absolutisht, një dhe se minë zohë që janë supersticion. Po të thuar shkencës, shkencës të që më të fëmë të dhëllit që shoj për jashtë. Ama, ku deta ja tje me makinë, dhe i dhe mace e zezë për para, nuk e ka nërë. Atër e ka një gjithë të vërtetë për në shpirtit njëri, që duhet kapë dhe duhet kuptuar. Dhe, po të jetë pak muslimon, që kjo është pjesa më vështirë, sepse struktura e supersticionit ka humbur, sepse ka humbur shkak pasojat. Ne jemi mësuar që po të piju e topit, topit me këmë, topit ikim atje. Po po si është me këmë, e topit ikim pa e rrë me këmë, njerësit thonë, këtu ka ndodhë një mrekulli, sepse ka humbur shkak pasojat. Sot, po vjen e një moment rinë që shkak pasojat po fillon dhe po kuptohet në shtreset e sajnë në sërë. Sigurisht që unë biseri që da bërë një nuve, ta është nuk është të tjerë një dialog për jurë që meditim, mund të ndërtoj në formë puzzle-i, se që
kështu ka shumë gjëra, shumë informacione. Mund të shitemi një gjë, mund ta marrim dhe mund ta shkepet më shumë, një tjetër do t'i kalojmë anash, sepse jo të gjitha mund të mundëtemi, por në fund fare pse mund të bëjmë komision për të kuar pikërisht të lloj postimi që dua të bëj unë, siç kam qenë edhe ime, dua të transmetoj të lloj pse unë e bëra këtë. Punë e parë do të bëra të zora, pikërisht nga postoja ushtrimi. Unë zora, pikërisht, sot dy shenja, zora, zero me njëshin. Në fakt, të thua zero, unë s'kam piketetet se kam zirë një asgjë. Në nga asgjë, unë kam zirë një asgjë. Por, normalisht, ajo është zero, që në sistemi numerik, pa atë, nuk mund të bëjt dot matematika, nuk mund të bëjt dot shkenca. Sigurisht, është një zbulimi më vonë që për një morë, sepse kanë shfrytzuar radhët dhe kanë shfrytzuar inkasit, domethënë në Amerikë, por sot sistemi punon me zero. Kompjuterat punojnë me zero dhe me njëshë, punojnë me një asgjë edhe me një gjë. A që duhet kompjuteri? Kështu ka kërkuar punë kompjuteri? Ajo kutia magjike që neve na e dhjetë dhe informacion, aty ka kërkuar të tëra. Mi pa e zero, por të të në zonën simbolike, sepse unë të da kërkori, dhe të ta i kërkori, këtë në alfabet, kjo është oja që ne kemi. Po ta vëdhë kemi në matematikë, kjo është zero. Po ta marrë nga anë simbolike, kjo ka shumë gjëra. Kjo është edhe kaosi, është dhe hiqi, edhe asgjëja, është dhe totali, është dhe zoti, është dhe gjëresha, pasërtia, absurda, absurdituria, e të jatëja. Është qdo gjë. Sepse ajo është fillimi i pandarë. Ajo është të mamë si puna i qelizës, të pa fekonduar e mamë. Ku të tëre gjërat janë të bëndë. I duhet një moment, një akt, fekundimi që e të shpërthej e të dalë një ishi, më tamë. Po, po të të dalë një ishi, pa e në fakt të në dalë. Dhe po të shikoni gjithë historinë e njerëzimit, historia e njerëzimit, si që të ashtë dhe një një gjithë tjetë dhe të dalë. Pandarje nuk ka absolutisht asë jetë. Ato mund të konsideroni edhe krimi më të matë që të ndodhë, e nëse që ke gabime të rëndër, si janë për, si që të rëgonë bota që krimi u bë, tonë për ju kësive i ngeri në dorë i plasi si krim, sepse Eva ose Femra për i gabimi, dhe të shqipën në kati pëdestare, tjera, tjera, nuk janë pa gjë në mëra se si thuet. Pa mërësi që janë dhëmë keq, dhe janë komentuar keq, por ajo është një vërtet, brëndë. Por ajo që është vërtet, apo të shqikon gjithë histori njërzore, do të shqikon që ajo të do në me ndave. Dhe në këtu ka ndonë një tabelë shumë të shpejtë, se ku e gjenë në disa momente të cilë janë shumë të rëndësishme. Vjen fjala, në qoftë se ju shikoni ADN-n e trupit njeriu, ADN-ja jonë është përbërë nga dy gjarprit, që qarkullojnë njëra tjetrën dhe lidhen. Lidhen me katër nivele aminoacidesh, dhe ato ndajnë në kodron e neve, jemi neve. Do ky sistem binar këtu, nuk është që tjetër vetëm se jemi neve. Pavarësisht që është gazi, është atimi, është gjeveria, është manjola, kjo s'ka rëndësi më. Kjo është pjesë konceptuale, që unë marrem në gazi dhe më pas shkojmë në punëtime, po ne jemi njësoj me njëri tjetër. Në fed, neve jemi njësoj. Pra ne gjithmonë luftohet që njeri ju tjetë një gjë, shëqinë njërzohet tjetë një gjë. Pra ne jemi maestro për të tërguar dhe për të orientuar tukën për qënë një gjë. Pra ne Europa e bashkuar që dikur ka qënë një gjë, pare e bashkuar se që ishë tukë, to ka tjerë njerëzit dhe visti, si pas qemi të tyre, ta që duhet do me vërë pra një gjë. Sepse e vërë luftimin e tyre të ndarjes. E pa fatkesinë e madhe të ndarjes, por me mirësi sepse u formuan shtetet, po marrë, thjesht atë pjesë. Dhe ajo atje mund ta reduktosh, mund ta çosh edhe tek tema e parajsës. Tema e parajsës nuk ishin gjë tjetër, e parajsës ishin dy pemë, që flet. Librat e vjetër, flasin për pemën e jetës dhe pemën e jetës dhe të keqës. Një pemë e cilën nuk prek, është pemë e jetës, sepse është ajo pjesë të cilën ne e kemi të ruajtur dhe pa dëmtuar. Dhe me atë dhe me mund të hecim atë poma. Po dhe pjesa tjetër e të mirës e të keqës që u prek. Ajo pjesë, po dhe të prek. Sigurisht, unë duke u marrë shumë nga këtë libra, nuk kam dërmonë fali që të bëjë këtu një mësim fejë. Ajo të ditur e jetër që në ka ardhë, në ka ngjeru në dojë, dhe në do kemi shumë kurios për të kuptuar që të dhemi tru shkencor dhe tru filozofik. Për të kuptuar vërtet që pse e kam thënë ta, pse ka rezistuar kjo lloj diturie kaq shumë. Në qoftë se kjo është një dituri idiote, dhe kjo është një bohë, tashi neve kemi për shkolla, tashi jemi të ti për fërë. S'kemi ta për temin, si të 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 të
Po të shikoni, qoftë edhe një aspekt si tjetër, do të thjesht, siç është ajo e farmacist, prapë ke të bësh me ty. Po të shikosh trupin e njeriu të dallash në dy pjesë. Trupin e njeriu nga pikërisht është ndërtuar pothuajse simetrikisht. Jo nuk është për sot. Por për një sy është ndërtuar simetrikisht. Do janë të gjitha gjëra janë të dalla. Po të shikoni, për shembull, tempull, tempullin e mbyllë, si mund të thotë tempullin e Karnakut, atë ka qenë dy obeliskë. Që njëri nga ato obeliskë ka shkuar në Paris, si u tha në atëre Francës. Atje rrin dy. Sepse kalohet gjithmonë nëpërmjet portës dy vishe. Edhe ato lozhe të mëdha masonike pikërisht kanë dy, kanë dy. Kanë Joakimin edhe Boazin. Njëri është i bardhë, tjetri është i zi. I bardhi është mashkulli, i ziu është femra. I bardhi është trekëndshëm dhe i sipër. Viziu është të kënë që ishë popë. Dhe të është i support të cilë një mundaj e tjeni shumë kollaj në gjithë ikonografi në Bizantinë. Dhe kjo, si da është, prapë që mund të gjeni shumë kollaj edhe në natyru. Sepse është, ku bashkonë ato, dhe të gjithë një qërë cepa, ku është lidhje madhe e përndis, asaj që është universale dhe asaj që është personale e mëma. Po këshu, mund të ndodhi, vjetarë në libra, po të shikori, për kujdes, do të gjeni, për shumë që energjia e përëndis madhe të Izraelit, nuk ishte thjesht ai që quhet Adonai, Elohim, etj. Etj. Quhej Urim dhe Tumim. Edhe ka qenë e regjistruar këtu në paktën në kryepritë të madhë të Izraelit. Po e marë Izraeli sepse ka bërë një formatim të mirë të shoqërisë tyre. E ka shkruar. Ne shqiptarët kemi qenë të pavendosur. Po përsëri që kemi një gen aristokratik shumë të madhë të fshehur brenda, e cila dhe me dalë, do dali, ose ka dalë, sepse është e fshehur pikërisht të ka jo të cila ti nuk mund të avjetë shdo që është fjalla, e cila në Shqipë ka gjithon shumë kolaj me të falur, sepse fjalla mund të falet. Ti mund të impresë shumë mund gjithon një dhe të rënerë, për fjalla nuk e të fjalla në herë në ngejët. Për ne, të gjitha këto që janë të bëtuara në gjithë fizinë gjithë, dy fish, do në pëtë, është si me të në gjithë kolona e vertebrale të cilë e vetuar në njerëzimin. Meri me radhë gjithë tragedit, do si ka ndodhur. Ka ndodhur pikërisht këndarja ka ndodhur tragedia me madhe. Ose tragedia me madhe është shëshruar për këndarja. Së u të meri Hamletin, vlaj, bre, vlaj në vend dhe i mërëgruar. Ka ndodhur këndarja. Po të meri në Bibën, Kaini, bre, Abelin, është këndarja. Lufta e madhe që bëhet sot me Izraelitë, Izraelitëve dhe Palestinezëve është lufta se të dy kanë një baba, kanë një shtatë, Abrahamin, që ata i thonë Ibrahim. Sepse njëri e ka, do që të marrë një si djali që trashëguar, ka trashëguar pasurinë që e Isak. A i të i thotë jo që. Është Isak e një trashëguar pasurinë. Është djali tjetër. Gjithmonë ka të në darje. Po të shikoni në mitologjinë greke, që mua për qëtë të kemë mitologjia e Balkanit, po të shikoni se si gjithmonë fjali godet bakëneve, sepse vetëm në atë mënyrë mund të shvillohet, do më gjithë teogonia dhe gjithë kosmogonia vjen nga ndarja. Ti shikoni se si Saturni, për t'i marë pushtetë në babajnë dhe të uranit, i prejtë organet gjenitale, e që zhburëron. Ta zhburëron do të heqë nga pronë. Sepse dikur mbretin dhe mëdhej nuk duhet kishin asë një cenë, duhet kishin pastër. Sepse i kryin të gjitha institucionet. Zeusi nuk do një tjetër vetën se e qëfronëzon babajnë dhe vetë. Saturnin. Do gjithmonë ka qenë pikërisht ndarja për të filluar për të vendosur një tjetër lloj rregulli. Edhe po ti njështë me kujtë dhe në shikoni se si rregulli fillon dhe personon në mënyrën e vetë, dhe shumë të rësallë në mënyrën se si e u performon. Do më që të shkosh që nga Urani, i cili ishte Zot i Qiellit, ku të gjitha gjërat ishte si këtu, se s'kishte filluar ndarja akoma. Dhe pastaj erdhi Saturni, që quhet edhe Kroni, që quhet edhe Koha, dhe hyn në spacin në botë. Dhe pastaj vjen Zeusi, që këtë regulator, do më ishte si regulator, se erdhi në mes dhe gjashtë përëndin mandë e në djallë, dhe gjashtë përëndin mandë në majë. Është një informacion që mund të gjeni sot këdo dhe në parlament. Për i mes, për i parlamentit,
te erin të bjatët, te erin të majtët. I gjithë formacionin e keni atje. Do pa thëmë, nga gjithë mitologia, nga gjithë ditologia, nga gjithë bota simbolike, ne na vinë si kode, ku jeta e sot me njerëzve, që duhet ka që shumëshme, ka që rrëmëshme, është me të gjithë. Sepse janë gjitha të fiksuar dhe të duhet atje. Unë mendoj që unë e kam shkrujt dhe atje që njeri u jo, unë e dikëtë me më të duhet. Njeri u të duhet dhe të nga parka, të duhet dhe nga zjarëve. Nuk është një krim që sfarisët, kam shkrujt dhe të duhet. Po që njeri i cilirë të duhet, dhe më ka, se me të duhet dhe afshin e kriusin. Se në ndryshë në ndryshë një zarës të cilë dhe ishte shkrujt. Dhe qëto njëri për ne është ose të pakën një mëndim në të dhe stara që ka njëri është kontumër, përse jam mund, përse kam mundë? Por fillimisht neve kemi detyrën tonë që pastrojmë një për detyrën tonë. Dhe ka shumë formula të cilët, unë ja kam shkuja atje, të cilët të të limojnë për të abëllë pikrish të dojë uftim. Ka qenë modele më përpara të cilët të hëndhën modele se si të tohet kjo qërë. Por janë modele shumë të largë. Janë posiduar njerë, ata ka qenë njerës, dhe janë posiduar në formën e përëndrinë. Dhe unë ati u kam meshtuar një sër e nësh, si që më kësë Foti. Foti ka qenë një përëndrinë një pjamë. Dhe Libra e tërkohen që për kapi, Foti i mësoj njerëzve shkrimit, dhe ja mësoj sepse e këllëju portretin e përëndrinës, ja hoqin si për një mozaik, ja hoqin tjilë të selinat, e u do dhe ato ishë në gërmën. Donë, portreti absolutit të përdoj nga fjallë e shkruve, dhe kuja mori të gërma dhe o dha njerëzit. Por në bas fjallës i mësoj se qishtë matematika, i mësoj se si ishtë ndërtua qëllit, dha, si me thënë, se si duhet të shikoni qëllit, se kur ndonë për kytët dhe mdojët dhe lumi dhinë, se kur mund të menje përdojimit të para, me fjallë posundin një dhurit. Do një pjese e cita ishte akoma e pak, dëndë, dhe da të të një, është identik atë që ka bërë të odinit. Këto janë njerës të cilë janë shumë të hershëm, janë figura shumë të hershëm, që gati kanë kumë në historit. Odinit ka qenë një në përëndit të Gjermana. Përveç aventurave të tjera, do mërë aventurave të mirë me madhe ka qenë që a ju varë ke një pëmë, kokë poshë, dhe pëma që e kumë të razinë, edhe i të këpërmu që kishtë dhe poshtë vetës ti, a i pa shkrimit. Edhe këtë shkrimë e mori dhe e oda, popoj dhe si për Gjermanike, Kerte, dhe atyra. Dhe këtë shkrim, që e shkrimi runik, sot të të shkoni njerës të putu me hetë falë, do të shkojnë parë shkojnë të armën, e hetë në mjetë të këture kurve që qënë runa, ku të shkoni, janë burë, janë që qënë runa. Kjo kërgojnë që shkrimin për para ka pas një energjia ka më të marë, nuk ka pasë të pikërish energjin që po të kombinojnë në gërmën për një dhe tjetër, jetë një koncept dhe asë, ka qenë dhe me të do në shkrimin që njeri u. Shkrimin nuk është një tjetër, vetëm në që së patitësin që për i fjallë. Kër fjallë u tërveqë, e mu shë shkrimin dhe. Sepse duhet të rrugësh struktura, pa është ka qenë një strukturur e sjerë. Se në qëse ti, në gjitha libra dhe gjenë që ty ta pas ka dhëndë një kush, po kush ka qenë një kush, ka qenë një shpikës, unë nuk ta përdoj, ka përmajtë, këtu, me gjinistë. E do, nuk ta them që, kjo është faktë, kjo është sjerë. Dhe kam të njëtë një portret për njëri tjetër. Po të shkoni të kë Meksikanë, po falë, të këtë janë, do qenë një përëndi tjetër që quët përëndi e manu. Ato ka sjetë, i tutorin, ato ka sjetë shkrimi, a i ka sjetë pjatë. Mu të gjeni në për vedat e indianë, mu të gjeni shumë të darë. Mu të gjeni manu, mu të gjeni manës. Ka qenë një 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 këtruar, një rinë që sotu tjetëska dhe oku jam, i mësoj atëre mjeshtrinë të shkruarit. I sotu mjeshtrinë të bajturit të zëmës. I sotu mjeshtrinë e të mentorit. Po i kita që, përse mu ka qenë edhe për Meksikantë, ka qenë Quetzalcoatli, ka qenë një përëndi i cili po ashtu. Ka si edhe shkrimin, ka si edhe shkencin, i ka të reguar në viste dhe yre në qilë, ka si edhe popra diturin. Dhe në basim varoj për me ta, dhe ta, u të shikojiki, edhe do dhijin. Më vonë, po e ollë të trashkim bretërin time, dhe më vonë po këthejmë, dhe po e marrë.
dhe prandaj psuan ata se po shkojnë në futboll, kujtuan që shkojnë të ketë zapati. Edhe ata i tërë. Por, ajo që mua më intereson më shumë, është tipi që ai i njanë popullet që kanë devizë optejnë. Po dhe që njëri vjetë i misojnë nga zona këtër. Një tjetër vjen nga indianës, e indis. Një tjetër vjen të nga Amerika, dërko që historia në kam suaj që a kraskishtë një vite fare, ato e që që, ca pisa në lejtë, ca pisa të lejtë, nuk pas ke qenë në vërtet. Nuk pas ke qenë në vërtet, në njërën se si është ndjevë gjua. Pas ke qenë në vërtet, ajo që është dhënë të kur, që i është dhënë, është një gjeja dhënë. Po këshu e me kemi të, për të ditë panë ku. Që është një përti shumë mëndër të e kinesën, të gjithë përdej, ku ka avë. Bides, a i buri në përdorimin dhe trupin e vetë, që kur a i u sakrifikua, flokët të ti u bëmpyr, gjakën ti u bëllum, me fjallë, nga një qenimis, nga një buri, rrodhi e një bota që ne veshojmë sot, si pas mentalitet të tyre. Do në erdi nga ndarja, sepse ishte total, me kocka, me gjak, me flok, me toj, me tjera tjera. Ndarja të dojnë që të filloj të ndodhi krimi. Mu të gjeni shumë po vaj, për shumë, në që të një të botës, se si kocka për në fyrër në queshën burit në tokës. Edhe ku ndodhi përbytje e mamve, do në si pas këtë regjimë Balkanës, dhe ku ndodhi shpëtoj vetëm pingro dhe okalionin, edhe e ta për në mësirë në vene, vetë dojë dojë në vene, E taj, ju në dojë do njërën, po me një kockat e tokës dhe hidhë një mrabë, po mëse të të një kokë mrabëshë. Edhe ata i randër më në tanë, të janë gurët, edhe më në gurët i hodë mrabëshë, edhe gurët që më nga mrabë, dhe njërën. Tonë të gjitha bijen për tërguar strukturën filestare, se si ka një një gjërë, që duke si një absurditet, po janë të vërtera, shkenca për të të stafisatë. Që edhe këtë vjen nga Lindja, të njëtë një ka për dhe dyjë, edhe këtë ka për sakrificën e madhe të darjes, edhe i mimi, është sakrifikure, ka ndarë trupin e vetë pjesë, dhe copëzat dhe trupin vetë ka mërtuar prapë universit. Do mënë, akoma jemi në fazën e darjes, ku simbolonë një sëjet dhe zëtësit me mërë pjesën e vetë. Kemi tjetër, kemi mërëndim ka, apo qi, apo ci, si pas Koranëve, Kinezve edhe Vjetnamezve, të një të strukturit ka ndërë. Por, ajo që një përbjatë në gjithë të ndërë, që mua të pak ka përbështypje, është që gjithë të njërë, i ka konsideruar njërë të cilë, në gjithë të dohë, në arë, në pofë. Ta njëmi si kodër, ta njëmi si gjithë të dhëma, që ti s'kishëm se në duhet i kumështohet, sepse ti se gje farë në duke në një e shkrymi, e ta sëte, ta sëte fazë, ti që duhet i kumështohet? Po një tjetër të tëtë një gjithë, ti mërë i ke para koma, ti sigurisht, të tortëzosh për para ti. Por duhet të arruash ama, dhe njeri u shumë gjithë e ka punë. Dhe qithë loja jonë të kukë pikërish ka të ruar. Sepse ka qenë kote i cilë është nga. Dhe, o të shmoni në libra që ajo që është kërësore, dhe shmonë për në mështime, të është personal dhe që. Hapi të lezë e para të pikës dhe të shikoni se njerëzën që queshin Nuk ishe përkësyrë fjata në finim, është eksakt e shkojt hebraisht. Nuk e jenë do të se qarë është kjo, është njësër si të dita më të rrëtuar në fillim, erdi në fillim. Po të jenë në Wikipedia në të, i posiderojnë bitë e përëndisë, po struktura e vërtet e fjates për fungur, sekreti fjates. Ne e vërfate e ruaj. Mund të edhe një gjëshu e madhe, po prisi njëtë, e kajdojnë si pa mëre. Po ashtu e një të rëndi ka qëtë dhe Nathani. Qëshin Nathani, njëzët dhe cilët gëfuan. Këta ëngjë të rëndi që qëshin këshin gëfuar qëshin Nathanës, e më dhe. Këta kanë sëmë të rrinë e bërës. Dhe këta pasaj panë që bia dhe njeri ju këshin shumë të bukëra, u martua me bia dhe njeri ju, edhe njëmën pasaj titanë, edhe pas titanë, pasaj kemi një ndodhe neve, brez pas brezi, dhe të ashigojmë gjithë sistemi genetik që nga ata nga e kanë dhëmë. Por, me qënë se simbolonin, neve kemi akoma të thyrë, se cili nga neve merë pjesë në vetë. Neve akoma nuk kemi arritë të dohë që të bashkojnë pjesën, e të abëjnë dhe të quanë një. Do në gjitha ju të tim që unë përkëtu shpikrish për të reguar strukturën, dhe për të parë në disa piga, dhe për të thëmë që neve fakte i kemi për para syve, nuk është e fakte kanë mungur. Pak të e ne mund t'i kemë shumë në lajë. Shqyqyrë zonë që e një vita që
feja mos të nxjerrë gjuhën ndaj shkencës, dhe shkenca dhe fesë dhe arti konsiderohet në vendin e saj maksimal, filozofia po ashtu, domthonë e kemi shumë të lehtë takimeve të komunikojmë pikërisht me ato gjë të cilët kanë qenë legjenda, historia, vllaziqe për kalamajt e vegjë, lazim shumë dhe nuk vlen fare. Sot njerëzit e kuptojnë që ato vlen shumë. Jo këto po ju tregoj. Vlerën aty. Pjesa për ngjyrën çik me morën tuaj. Kjo për gjë. Në fund të gjitha ne u bëjmë shumë kollaje të tjera, por ka rëndë të disa personazhe. Të cilët është janë shumë interesante, do mund ta shikoni në ta pikpamjen e rrallë. Ato e kanë buksë. Kanë buksë të kukut pra. Ti ka të të mëni një për ty, po mëni një kukut. Po të po të pak të çim shumë. Po të mëni një kukut, një kukut. Ti po nisi në një sorë po të mëni një kukut, ka të fikish në muskul. Ka të ska të ashtu. Mërkuri ka që një një shumë fitë. Vitë ka te barë dhe ka bërë 12 të mërjeve. Janë 12 të mërjeve si për shumë 12 që unë në nërështurë atje. Por e që mjëdhë më shumë dhe që e kapin edhe sot, qoftë edhe psikojnë orët, qoftë edhe hudi, me një tarë dhe mëlejë sot, ose hudi, edhe qoftë edhe shkenca, e konsiderojnë Mërkurin që është ta mamë për të kërë që bënë njëri ju për të gjithë të prekjë, për të kaluar 12 shenjën të zodiakët. Ju po të shikoni me kujdes, Herkuli ku te mund të demi kretes, dhe është nga shenjën të zodiakët, që të demi. Ju mund të luani me Nemeut, që është nga shenjën të zodiakët. Merë mollët e Sparideve, merë brezin e Amazonave, janë të gjitha shenjat të cilat ai shëtit për të pjekur vetën. Do më një gjithë kalim, nuk është gjithë tjetër, vetëm është kalim për të dalë nga kalimi, për të zhvilluar dhe për të kafshuar dhe njërë bishti tonë, si që ka ndodhë një gjarë e o robotë për të tjetë, ku Alfa dhe Omega është një të gjithë. Kjo nuk është gjithë tjetër, vetëm se është kuptimi simbolik i të gjithë neve. Neve ku të mbrim, do mbrim patje komunizmi. Dhe po të shikoni në kujdes libra, këtë gjë të thonë. Do bashkohet ku do ndodhi, si që ka ndodhi në fillim, ajo do ndodhi në fund. Se Alfa dhe Omega është një të gjithë. Por është një dituri e përfituar nga eksperienca. Një dituri e cila vjen nga pjekja e qënjës. Çdo njeri nga neve ka për të fyrë të bëjë pjekja. Neve e jemi të pjekur, po jemi të pjekur brënda, me nuk e kuptojnë në koma. Në një duhet që bëjmë 12 mundime tona, dhe da marim si formullë të formullë simbolike. Ne duhet të bëjmë 12 mundime tona, që quen dhe 12 mundime, dhe shumë interesantë se si fjallë të tërëri e bashkojnë, për tërë burjen e bashkojnë dhe si mundime. Dhe ajo që ka qenë me interesantë, një nga mundime në më të forte që ka bërë aji, është kur i kërkuan që të merte cerbelin, nga porta e herë. Do më për informacion, dikur, peri, ose api, si këtë e konceptoni në përpara mitologia balkanëse, ishte herë. Ishte në një të dekurë është. Urin dhe një qenë roja dje, me tre koka, që quaj cerberë. Dhe këtë cerberi të lejon dhe të futeshe, rëndërë. Por një të lejon të dhjë e prapë. Mi po cerberë dhe të shofësh, tu e në shkrujë të cerberë. Mund të thua dhe cerberë. Mund të thua është cerberë dhe korteksi. Dhe më është cerberi, në këshqit tjetë dhe se është një gjithë cerberale. Në në cerberit të gjithë tjetërve që është logika, është logika e cilë nuk funksionon nda që mirë për artistët, sepse artistët kanë një logikë tjetë lojë, kanë një logikë tjetë të fshetë, të brënda. Se artistët po t'i doqeri i hynë dhe delë, në portat e fleksit doqeri, edhe mund cerberit. Në mënyri të shendër, ku të dhe. Po mund të përdo në mënyri të shendër. Shpeshet cerberit më shumë dhe Freudi e ka trajtuar dhe Jungu. E kam trajtuar dhe onë si që është korteksi në trurin e njeriu që nuk të lejon që gjithë pjesa e brëndshme dhe e vërtet e njeriu, ose ajo pjesa primitive, ajo pjesa primordiale që ka njeriu brënda, korteksi nuk lejon të dalë shpër jashtë. Nuk lejon që njeri mund të rrijë, mund të busqeshi, po nga brënda ajo mund të kene mentalitetin e një vrasi, që nuk e kuptohë, ka cerberin e vetër. Ajo cerberit nuk të lejon që ti të dalë shpër jashtë. Dhe pranda e shpër tja jo, që përpare njerës të shkonë dhe rëfeshë, këtë bristit, qëfar bërni? Bristit cerberit, se i thonim të vërteta që se atërgoni asë nëmës, asë babës, asë motërës, asë shokë të burë.
Prinsin ja dregoni që të falë atë më një më kalë, dhe të tjera. Vise se bejnë, se të dzirë nga pusive, a i dzirëte dhe shtronë nga binin e vetë. Sot gjesi dhe kam për me psikologu, ka ne një tonë nga piti, merë me psikologu, dhe psikologu merët për një mishë në atë gjithë, merët me cerebro, merët në mënyrë cerebrale, dhe hynë në ferë të gjeni u dhe thotë, më të bënë qikë si ka qenë historia jo dhe po, a, do në tim pas ke bërë një krim një grupë për qitë i vogër, ose pas ke bërë të vjerin, atëre ti mund do është nga kje, etjera, etjera. Do të hyrë të depërtojnë njërësirën të tëndre, kjo do thotë të depërtojnë në varin të tëndre, kjo do thotë të depërtojnë në përshplotën të tëndre. Nuk është kollaj, një është të jeni mund të depërtojnë në përshplotën e tëndre. Neve mund të depërtojnë në disa momente saktuara dikur, kur bien dashuri. Ne vetëm atëre hapim të gjitha portat dhe njëri u dorëzohet. Dhe vajza i thoshmira dhe jam, e djali i thoshmira vajza. Sepse kapet në mënyrë jo cerebrale. Edhe ajo është me, ajo është e përqeta e mamë. Dhe pra ndaj, Herkuli bën të imërin e ti të ndumë dhjetë dhe në bëllë mundime dhe tia, duke e kapur se për e bre gërgë, edhe t'ja qonë dhe brejtë. Dhe po brejtë u tërën dhe ta marqa marqa të qenë e frikshën dhe e qojë. Sepse e është të smeshme që të lësh ti, portat e fere t'i lësh pa një qenë roje. Përse të meshme që një shpi që ka një qenë që ruan, që mos të hajdu të një shpi, edhe në t'i hejë që qenë këti. E për na, se e qeni frikshën. Kjo që i ka ndohë, mi po Herkuli e shtërgoj e shumë sa dhe shë gordi, dhe po ta gordë, do ndohë dhe një kaosit, të meshme në po, sepse dhe hapeshin portat e fere dhe zdo me eshin vesh të gjallë dhe të depur, do kishtë të gjallë dhe zombi në rrugë. Pra ndaj, aje ka vendosë dhe aje nuk lejon të kalosh. Mi për duka që dhe me Herkuli, nga ka ndonë mësime dhe tisa ose pëllar tjerë që pas kanë kaluar portat e fere. Se të temu portat e fere? Se të duhet me duha që portat e fere nuk është tjetë dhe se nuk është ajo, a i përshëtëm që është tjetë. Që ne dhe nuk e njohë, ne vendi, ne e kanë thënë, njerëzit i ikin, zdi ku ikin, na i ku njëri u dashur, si da gjenë, qajnë, vajtojnë, sepse ju në përshëtëm. Atje ku vepra në përmë. Do në gjëja, fitër nga asgjëja, dhe asgjëja dohet, si me thënë, kryetari të tavolinës mave, do t'i pindesh ati. Mi po ka ndohë një tjetër që pas ka hyrë dhe i ka kaluar cerberi, do në e pas ka kaluar portën e logikës. Edhe qita tjetër artist, që quaj Orfeu, do të analizoni Orfeu, nëse po të gjoni operën në Orfeu dhe Udicit të Gluku, edhe të shikoni një të fatë e të tasë, do të gjoni që Orfeu kishtë një, pra, po një ashtuaj që historinë, kishtë një të dashur, a gjuan e vetë, atë gëllinë, një për të dashur. Që quaj e Udicit? Po Orfeu ishte këntar i më një mafë botë. Ishte një rinu i cili i minde hartës, dhe nuk i bimbe 7 telave të harpës, po i bimbe në një temi tjede që ishte i të dukshëm, që të tjede nuk i bimbe në tojë. Profitro dhe dhëtë se qëfar artistin luksos ka qenë, Orfeu. Mi po, e u di që avdes, edhe i gjinë, dhe këtë ndalonë së këndorit. Mi po, historia të rëgonë që kur Orfeu u këndonë të peshi të një nga deti, kafshët, blideshën për Orfeu atje, dhe gjonin, blide luan, liqeni, deprimacia, dhe gjirë, kjo dhe një parajsë. Do Luani nuk e shqyën dhe lepërin atë të. Tigri nuk e hamë në mazën, sepse i bitë e lirës të. Dhe ndosë të harmonijë, edhe këtë harmonijë dhe ndosë të e gjithë artistë, sepse të desimensimin e mafë. Dhe Orfeu këtë gjë bërdi, shkoj për të marë Euridicin, për të nëzjerën nga porta e ferit dhe për të nëzjerën për jashtë. Një për duhet këtë të serberit e tre kohët. Dhe e punë një gjumë duke rënë njërës. Neve, ku fillën dhe kryojnë, nuk bëjmë asë gjithë tjetë dhe se vëmë në gjumë proteksit. Vëmë në gjumë cerebra. Zonën tonë cerebrale e cila shumë dominuse që neve nuk në lëmë. Në bëmë vaskalë të mirë, mjeshtrat të mirë për ndërtuar gjera, nuk në bërë artistë. Do të mdore dhe njërës. Do të akaloshë. Do të avësh me letargji. Artistë dhe mdaj cerebrën e vënë në letargji. Nuk e vrasën, pa e lënë në letargji. Dhe Orfeu, duke rënë njërës, e vuri në gjumë. Atë pjesën e ti logike, si këtën. Dhe e hyri në koshenësën e vetë për zbuluar dashurin të cime dhe kishtë groposu të brënë në vetës vetë. Por me një kushtë, që do të gjende e unë të njëshën, nuk do të ashishte,
dhe kur të dinte nga porta jashtë, për të nxjerrë jashtë, nuk do të kthente kokën në rrava, po do të ecte pa e parë. Po do të ne të dëgjon dhe hapa. Dhe e u ndi që e shkret, duhet të ndishtë e orte. Dhe këtë po të dinte nga ferë. Dhe për në momentin e fundit, për shkret para kokën, dhe sajnë, që të thamë? A është kemë rrëmba së shmapa dhe këtë u kokën. Tha, ta shof pak. U shtuk. Sepse neve nuk jemi të bëjmë me botën konkrete. Neve, në fundi se nuk në lejo që ta shohen të mamë dhe jenë punë si mësyrë dhe në brëndë të gjithë. Ne do të ndjejmë e veshë. Do të ndjejmë adotimin e brëndë shumë tonë. Ku do të ndërtoshin, pepat e në dhajët ardhjit. Nuk ndërtohen me dy syrë, me dy duar, me dy veshë, me dy flekrat e fundës. Ndërtohet. Êshtë dhe një sensor tjetër, i pa kapshën, kja asë kusë rrujë, nuk e kapëtër. Sepse, po ta kapëshën të tjetë që aktivizon, nuk mund të anëtash do. Prandaj atje hyet me besimin maksimal. Do t'a vësh me gjumë vetën të ndë, do t'a vësh me gjumë komplet gjithë zonën të ndë, zonën të ndë të mendimit, do t'a vësh në klapi, dhe të hysh dhe të shirosh pjesën e objektin që fshihet, pjesën e gjës që fshihet dhe mua me prezencën në gjësës. Doj me e pa në syve për nara, duke përshdo, më shkau nga dorë, se doj me e pa si qëfar ishtar e gjërë. Dhe pra ndon, rashe dhe unë në poshtlëk. Dhe poshtlëk ultim për shpikoj. Duke edhe një person tjeder, i cilje është nga personat në dhe më të fëshishëm, si që është Odiseja. Këto, apo e o të regojë të mënë si modele. Sëpse, dhe të njëzë për shumë që, në mënë, si të përën shumë. Ka modele të dhe, ku shumë të dhe, ti ke babane dhe në nërë të modele. A ti e thotë, ti ke profesorin ke modele. A ti e të thotë që ti ke Muhamedin, ke Krishtin, ke Budën, ke modele. Të gjithë hesim o modele, sepse i kanë si pikë fokale. O ti se është nga tonë modele. Ose atë që qënë në Ulisa, historinë ti e dini, po nuk të gëtë shka tjetër. Ka duloje, duloje u këtimesh. Historia ka të gëtë që ka duloje u këtimesh. Po dhe njeri u mund bëj duloje u këtimesh. Mund bëj u këtim që shkon edhe nuk the, si që mund gëndohu e Eneas, që në pasi dike Troja, a i merë Trojanë edhe i qonë në shkonë Itali edhe në rëndë qytetin e Romës, qytetin e përjeqë, si që qonë e qonë Romanë. Po ka dhe një uftim tjetër që është me këtim. A i që i bashkonë dhe këto uftimet është oroborë. Se këtë uftetë nuk ka këtim, po në kanë të shkërë. Edhe juve kur vizatoni një vetë, nuk bërë një tjetër dhe se bërë një uftim në përshëllët, edhe këtejni po prapa tje ku njështë. Pak të vjeti këtyrë nga e rrugë, si që bërë krokodili, që dhe nga njëve dhe këtejnë nga njëta rrugë. Këtejnë një mënyrë tjetër. Dhe kjo është rruga me madhe, është rruga ciklike. Dhe kjo është rruga e frikshme, sepse sa më shumë shkonë dhe ashtë me e rëndë dhe. Po të shkonë një odise, ju ndesh të djetë vjetë, ju shkuar nga Itaka, për shkonë në Troje. Dhe ju ndesh po djetë vjetë për të shkuar nga Troja dhe për të shkuar në me i fjallë me shplahen. Ose, kjo është lukta e madhe që ka ndodhë në disa sa gjerë cita është jashtë edhe sa gjerë që është brënda. A i një të dhimë ku shkonë në Troje, a i shkonë me gjithë arsenalin e cilë i të konë bodhës jashtë. Shkonë me një ushtrinë parunë që dhe në gjithë, kishte komandanta tje si që ishë në Agamemnoni, si që ishë Menelau, si që ishë Akili, Ajaxi, ishë shumë në luftarë në dhe, pasa për luftarë. Dhe, ishë me shpata, me heshta, me mburoja, me kuaj, me kjerë, me anje, si që disim edhe me ultimi tonë. Neve, kur fillojmë juve, jemi në fazën e apistofritë të tërë, juve shkoni për kushtuar, trojën tuaj, juve nuk për një do të pozjetë të tokën tuaj, ta zhuristin, edhe pastaj të kreni edhe njerët kërë shpia ju nga unisa, se nuk jemi do të qëtësi. Unë, dhe fjallë, jam në rrugën i këtim, po bëj ato 10 vjeqin tjetër. E kam bërë 10 vjeqin e parë, ku kam shkëtuar, kam dërrua një kare, e kam futu brënda vedestime, e kam kroposu komplet, atë gjithë, qëse jam i vëtet, qëse unë të marë, e sëpse jam i vëtet. I kam dozur, e kam bërë të gjithë, dhe të ashtë bëhet rrugë e këtim, dhe vetë ti ku këthesh, atje ku jam njësën, dhe ju të arini në të moshtë, ju të dhe pasaj që gjithë kjo pëse o të më nëra, ti ke brevqisur familjen, e ke nëndruan të vetër, ti ke shmarë studiot,
ke dikturuar, ke qenë me shumë shok. Je nisur me, ke pas një ego të të madhe, për qeni pari në ekspozita, ke qeni pari për konkurse, ke qeni pari atje në provime, ke qeni pari në shoqëri, ke qeni pari bukurit, ke qeni pari titullit, ke qeni pari mençurit, të gjitha ato, të gjitha. Po vjen momenti pastaj të kap dituria, të vjen urtësia, dhe ajo është më e vërteta, që s'prys të duhet me një papi, ja zgjë. Sepse ti duhet bish në qendrën tënde, dhe kur bie në qendrën tënde, atëherë ti je i parë tamam, se të gjithë na jemi parë. Nuk ka një parë. Vërtet është ndërtuar në mënyrë piramidale, por në mënyrë piramidale është ndërtuar ku neve jemi nga brenda, sepse ajo është pjesa më e vërtetë. Dhe ajo i ndodhi aty. Dhe kur është kthyer ai në tak edhe një herë, është kthyer vetëm me pak shok. Dhe të gjithë shokët i humbin rrugës. Sepse njeriu kur kthehet me qenien e vet, kthehet vetëm. Kur njeriu do të bëjë një vepër arti ose nuk e di diçka, e bën vetëm, nuk e bën kur në tjerë. Është momenti i parë që ai ka nevojë për shokun, për mikun. Pastaj ai fillon edhe i humb shokët në rrugës. Që ta kanë shplovin, ta kanë sirenat, ta kanë qirqet, do të takon magjistarët në mëdhaja, ta kanë femrat në zgubura, ta kanë monstrat në mëdhaja, si që të ishte shplovi që ishte politetmi, që ishte shila vete dhe kalipti, dhe i humb shokët një një një. Dhe gjeme e madhe pastaj që i duhet të timi do të ses, ajo që i ndodhi dhe atyre, hyrje që më thashma për para, është hyrja e Odises në ferë. Odiseja ka një moment që kur thejet a i hyrë në ferë për të takuar faltarin, për të takuar faltarin Tiresia, që të mëson të fatin vetë, sepse po i kute të gjithë njëve me një. Do në kënë njëri që ishte komandant, që kur shikon të anije të mreku lukshme dhe përshkoni të pushtoni një qytet, që ishte me i mënqurit, që provoj kalin, etjera, etjera, dhe të ashtë i shep e të rogë dhe që një cot barke e vjetër, miserabilitet në mes të kriprave, dhe po hum të dhe shokët e ti më dashën, shokët e ti më të mirë, ashtë i fanë, që apërë, do të themë, do të zdo themë, unë të ngejtë në mes të lukës të ti, të ashtë i umëse për e gjithë të tim, dhe i unisë, sa po kishtë e minu djali të telemaku, sa po linë të telemaku, a i shkoj edhe morën në ushtarë, për shkëmër atje. Dhe ku shkonë këtë Tiresia, a i shkonë dhe sakrifikonë dashën e zi. Që është po ajo që u thashë atë shpallë dhe për Herkulit, që është kafsha e një mbrirë me të cilë të mund të shenje e parë dhe sposhë. Të mund të averra, duhe sakrifikuar pjesa, duhe sakrifikuar para për të blindu në bema. Dhe i sakrifikuar pikërish vetë në vetë, që të kuptoj të vërtetën e ti. Dhe Tiresia ja thotë vërtetë, i thotë që du të ka vek në ona, që ty po të pretë gruja dhe tjenë shpi, që ke disa burra ti që du me të marrë grumë, e dërës i hërës edhe shumë qërë, dhe kërë mëson të vërtetë. Dhe kur këthejë për sakrifitak, këthejë të vetën, dhe këthejë si një psarë, mbreti mati i takës, këthejë si një psarë, se ky është fati jonë, ne kur nisemi, nisemi të qirë për qënë mbretër, që t'jemi të shkëqyë, të kishemi mirë, na shohë e femra, të kërë nga përshëndesi, që kërë është i matë, kërë është i ditur, të vrepa. Duhem që të shkojmë të një një farëvëndje. Pa e që është në presoja është pasaj ku neve hymë brënda, dhe ku mënqëria këthe në utësi, atërë në një të matë. Dhe gjithë në lukër dhu nga jonë, gjithë logika jonë, është pikër shkollë dhe qikë. Ne po se ka dhëmë të me koshiencë, pa koshiencë, neve nuk kemi hapi me vedet tonë. Dhe përsa nuk kemi rahat me vedet tonë, nuk kemi rahat mas me jute. Një njeri, përfim të rola, që një psikologi, që ti ka disa probleme në familjen e vetë, të zgjidhë probleme të tyri. Pa s'ku t'i zgjidhë do? E s'ku zgjidhë probleme dhe vetë, të duhet zgjidhë? Pa ne se cili duhet të zgjidhë probleme dhe vetë. A i e bërë, dhe a i që a ishte me të mëshme, nga qitë dihtë që a i kishtë, a i gjithë i armiqë mërë në stropën e vetë, do me thënë, barku jonë, shpirti jonë, në ersirën e thellë fare, është e bushë me armiqë, dhe kush ishte miku, vetë e armiqë. Neve duhet shohim vetën tonë sy më sy, e duhet të vëm një shenjë, si që gure a i dëmën e sofatë dhe kaloj, me harmën e vetë kaloj dëmën e sofatë, dhe kaloj 12 poshtëlloqe, ka kaluar 12-0, do më mikarën shenjën së horoskopit e për një vërdalë, duke e këtyrë që të materin në tri, duke e këtyrë një të trupin në shpirë, e qovë se kjo nuk dohe, nuk dohe, nuk dohe e gjithjen e presë. Dhe pastaj, ta konguan e vetë, i vretë ata, do më, ta konguan e vetë, dhe ka dhe një rengë të fundit që ka të blekurushëm, që kryja e vetë me qënë se kështë e simbolon, se Odisea dhe Penelova, është simbolon i tyrë,
Dhe Odiseja mori vetën e vetë me një në Troj, dhe kjo mori vetën e vetë dhe mbajti një tarë. Dhe erdi dita dhe shi, do bashkoni simbolonin, do më thënë, a është e plot simbolonin? Dhe ajo se hamë të të taj të bëllaj, sepse kështë i kaluar një sëmbjerë. Edhe i tha shumëtore, në asilë një qikë shtratin e martesis këtu, tha se ka rëzotria. A i tha jo, tha, se shtratin e kam pëtuar vetë ke kema dhe nuk lëvisë. Sepse qëndrë jonë nuk lëvisë. Edhe në pikrisht atë gjithë dhe kapë. Në e vërtet, pjesa jonë e periferisë lëvisë, ka veturat e veta, ka cikin dhe dhe vjetë stacione. A se shka dhe krishti ku më mundua që të shkune e quan të dëgjori që e krizuan. Por ajo që është kryesor është aksi që vjen mes. Është pikërisht ajo pema atje, e cila nuk e vis. Po është dragoj që ka emrin ton që i vjen për dallë, se pavarësisht që dragoj ka quhet të keq, pas së djallë ka qenë të zi, maskaraj, me brim, me pishtë, të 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 është opozitari. Neve jemi opozitar të vetes tonë. Nuk je opozitar tjetë 3x i këtu për mua opozitar. Unë jam opozitari më i madh i vetesime. Unë po nuk e thyva vetë time, unë gjithë dërman. A të tjetin, mund të thyri shumë kolaj. Nuk e shokë, nuk e frasas për njësë e kalorë. Nuk është thyri e ja. Vetestate si kalorë do të fajtë në të të njësë. Nuk putja për do të tregu vetestate. Në atër është që e më madhe. Është ajo fjallë që të nërë, e ke parë me e vetë, pas ju kush je more? Do në e ke parë qëndën të ndërë, sepse periferinë e ke kolla, e ke shumë të bukur, e ke të rëshumë me luftime, me tremërira, me mëncërirë e gjithë. Qëndërë, qëndën të rëgohë, o qëndërë është poshë, për përshlo dhe mantë. Asi nuk e ka të qëndërë. Tu keni edhe një ustav tjetër, që quëtë të zero. Se më cëllova, më cëllitët? Më këmi edhe më shpesh, pa dhe të mbërën një sartika. Edhe të zeu ka një dhe të ushë të mabërë. Të zeu hynë në qëndër të labirintit për të vrarë një notaurë. Sigurisht që është një histori shumë e bukur, për atë gjumë që ka gjëmë të një, dhe imaginoja të zeu një gjëmë kërërërë. A që më tepër pasaj që duke u rritur e duke parë vizatime e Picasso, Picasso ka për vizatime pa fund e pikturat pa fund me minotauri, artisti me minotauri, ose minotauri me modele, edhe e ka për vetën e vetën e ka për minotauri, kjo është kulpi. Se sigurisht a i njëtë me Spanjën, lërën dhe qakmarë, sigurisht që e ka njëtë me Spanjën, e njëtë me Dema, me Koridën, e tira tira, dhe i shkona, ajo, pjesa. Ora, e që është me nëndësishme, është pikërisht rrasja e ty në labirintit. Dhe gjithë jetë e onë, gjithë jetë dhe vështë këtë në labirintit. Dhe mund të shkoni informacionin e truit njeriut. Labirint është truit njeriut. Me gjithë dhe gjithë dhe ato dalje. Shkoni një qytet dhe meni, me gjithë dhe rrugë e rrugës e tjera. Labirint është. Që u marë në të ashire të vloj uënë në mes të Chicago's, të një një kë si do një të apristi, të amurë në qytetë, ka një tërgim këdareja që do në me vratë qytetë, ka shkrimë. Sepse të gjithë du me mund, pikërisht, kaosin shumë tjerështë, për të vendosin një regullë. Një gjithë problemi është për të vendosin një regullë, sepse kaosin, varët se si e shikonë, nuk është se kaosin të vishonë në nëneshë. Vendosin të tjeshtë regullin, vendosin një standart i qëndrës, ku periferia rrinë dhe periferia me qënd se nuk existon do t'i periferi pa qëndër. Edhe një qëndër është e patukshme pa periferi. Sepse është bërim, është asgjërë, është mungesë. A një, atyre ishtë aty që bërim, dhe e bërim me qëfarë një një rrugë bretërore qëve. Sepse Arjana, vajza që e ka shronë dhe të, i fali një lëmsh të aktë. Dhe këtë me aktë, lëmshin, duhet që t'isë në labirin, dhe së duhet t'a kalon dhe dy herë rrugë. Kështë duke përsëritur. Ka shumë student që si edhe një pikturë që janë pikturë zvangohurët. Sa të duke të përë, zvangohurët. Ka shumë student që shumë student, ka dhe përtoja, po, pa e marë student, që si edhe në hapët e para, që si edhe një pikturë dhe të kujton një kështë, kujton Picasso një kështë. Kështë rrugë e dytë që për kryusin. Kryusin duke të vetë një rrugë. Kështë rrugë e tipë personale, që bërë një të shumë absolute. Që është prej ari, është dhja e ari, është rezi e dritës. Ajo bëhet vetëm në mbijet rrezës së dritës, do në shpirti i artistit ndriçohet maksimalisht, atëherë ai e shpërthen portën e errësirës.
Dhe ai nuk bërgjë tjetër, i shkoj mu në zemër, i labirinti dhe i preu kohë minotaur. Një po minotauri ishte si puna cerberit, se ishte trupje ju dhe kohë kafshe. Në logika të ka i mundonte, ishte instikti. Ishte instikteti, instikteti të poqë. A ishte instikti komplet. Rinte në qëllë të labirinti instikti. Ashtu si që në një dhe neve, poshtë korteksi që nuk labirion, a i e vratë. Dhe ishte shumë interesantë të pasaj dalja nga labirinti e detali, dekarësi, është një histori tjetër që për shumë e bukur nuk të gjemi një internet dhe nuk të shikoni se si ata nuk dani nga rruga horizontale, po dani nga rruga vertikale. Për të shpëtuar nga mure, nuk ka nevoj të fëthyesh mure, ka nevoj të gjesh sekretin e mureve. Nuk e pse të detë prava nga gjyre, unë shkosh kështu, për të gatisht. Pra ne për të shikoni katedralet, e mdhaja, janë të ndërtuara, ka një port kyrëse, ku hymë gjithë turma njerë dhe shumë dhe nga tari, si për ke kumbeja është një gjë e hapur dhe, që për komunikime atë si për. Ajo është rruga e brëndshme që ka njerëzit. Ajo që gjërë cina ndodhë dhe me pikat e shakrave që ka njerëju në rëqenjën e rrëtë. Se këto janë të gjitha të barabarta me njëra tjetër, që janë pikat e shakrave që fillon të tektonë, që kanë gjyre kujtë e shumë studente njërë se dhe unë jam shëruar, që është gjyre e buqe, du më ke ilustrimi, shakrave, shakrave, të ashtot të grumë, janë rrugët e brëndshme të grumë të njeriu, njeriu rridhet me pjesën e sipër, ose rridhet me vetën e vetë, me qenën e vetë, por të asë të transparente. Por a i është një uftim, dhe kjo uftim fillon me gjyren e buqe, dhe gjyre e buqe, tu koncidon me seksin, është një të pozicion i seksit, gjyre e buqe, shakraja e parë. Pasaj është shakraja e dytë që është oranjë, që koncidon me kërkizit. Pasaj është shakraja e tretë, që është e verë, që koncidon me pleksus solaris. Pasaj është shakraja tjetër që gjeshide, që koncidon me zemër. Pasaj është shakraja tjetër që është grika, që koncidon me blumë. Pasaj është shakraja tjetër që është indigo, që është syrën tretë, që njerëzit e kanë të fshehur, e kanë të mbukur. Dhe pasaj është shakraja e fundit, që është porta që quhet lotus i një petale, që është nëmaj kohën që është transparent. Do me thëmë, kapitania e filloj kalimi mistik, njeri ju kalon nga pjesa, ku fillon nga pjesa e ti, këtë toke, prej gjatë, prej seksi, kalon të ndëdalë dhe kushineve, dhe i sa kalon dhe bërë transparent, ku gjatë ku i kush nuk është më nuk të sponë më nuk. Ku kubi që e simboli topës për e sferë, a i shumë të tini brëndsh që për njeri, që është shumë indjashëm me të gjithë përpjekit që ka bërë në kulli për të katuar, që është shumë indjashëm pasaj me këtë sistemi dhe njyllave, ustimi që për njyllat e këtë njëra. Unë ju kam thënë teorinë e gjyrave që ju kam forë për 7 kontrastet. Dhe ju kam thënë, kur piktura ka donë për 7 kontrastet, gjyra këthe e dritë. Ajo, jo se bëjë dritë se që të dritëqonë. A i do të rrojë që ajo fillon dhe që materializohet, e hum materje. Ju thëmë, dhe pe pra ardhjit pasaj, nuk të edhe një gjë e cila thjesht është bërë me dorë manuale, me zoci, po i kanon limitet edhe vetë njeriu dhe bëjë një gjë e dyre. Si që mund të kemë asaj kërë e vebra që kemë në të përpotë? Që kërë, dhe të vebra. Po e një me gjë, po i të rrgojë do njësa pika të cire janë të formuluar. Të cire, se unë po të shohë vedën time, ose dhe gjë njëri për jush, me e pa vedën tuaj, s'ke një të shikoni të gjëra. Njëri u që thonë ka i vebër, që të të vjerë dhe edhe e mërë po vebër. Pra me jo kam të të modeli, që jo kam kote, se t'esh për t'u orientuar, për e shikoni që shkemi të tërë. Pa është të keni një tavolinën e rumullatë të mretë të karturë. Edhe tavolinën e të përti që t'u një fatë historinë, do më në ishte një qytetë, firë është e qitë kota, pastaj ishte një qytetë që shuë kamilonë, e shuë qytetë në drejtësisë. Në mes të qytetë do dhe kështjela e mretë të karturë, që nësi një në rrath-rrath, ndjena është të mund kalimi i pikave të shakrasë, dhe të mund kalimi i ustimi e odises që bënë të përkërë. Janë të gjithë dhe të jashme. E kështjela do dhe të dhoma e tavolinës në mullatët.
Pasaj është tavolina e rumullakut furrin 12 kalorësit e mbretit Artur. Dhe në mes të tavolinës rumullakut duhet të rritë kumba e Grandit. Edhe në kumbën e Grandit duhet të rritë qapu i Keq, ose qapu i Krishtit. Para e mbretit. Dhe shumë e çuditshme që ai ka një fortitet shumë madhe edhe me tabelën e ngjyrave. Sepse thuhet në qoftë ngjyrat kur bashkohen me njëra tjetrën, krijojnë dritë, do të krijojnë dritë transparente. Pse ne ne kur i bashkojmë dritë, kur i bashkojmë ngjyra në tavolos, ne vetëm na del dritë, apo ne na del gri, është mungesë dritë, është vrarë. Ne dhe dritë kërkojmë, po e kërkojmë në mënyrë fizike, bëjmë zëvëndësim, ne vetëm se jemi dritë në tamam, ne bëjmë zëvëndësim, jemi model për ta zëvëndësuar. Është si ajo që ndodhë, që unë për shumë, nuk i kam fëmijë të shumë, sepse kam jashtë, edhe që bëjtë, marë fotografi, të shumë fëmijë tim fotografi, e zëvëndësoj. Po, po të kemë qëllim tim të unë, unë kam nevojë që të zhe fotografi, që të dhe të dhe fotografi, pëse kam në tim, sepse kam atje, këtë kërkojnë në rëmë. Kërkojnë që të bjem në goshtët, të kapë, pikërisht për të shtu për zëvëndësime dhe njerë, dhe këto modele ne me nëjë tërgojnë. Ato 12 kalorësit e kime dhe Artur, për ta marrë, ta shofi historinë e ti, ata tentonin që të gjeni gradin, kumën e gradin. Se të gjeni kumën e gradin, do të thotë që parajsa ishte edhe një herë pemën e jetës atje në mes, do të thotë që kolonat, njeri u të ketë një kolonë vetë e brate, që mullari me barë të ketë një shkopë që t'i mbledhi, që t'iku në rrugëti, të jetë një manjetë që t'i mbledhi të gjitha të rëmijat, që të ndërtohet një sistem piramidal, ku t'jetë një qëndër dhe periferia t'i mirotu qëndërës. Këtë dojnë me bata dhe nuk e gjithë në gradin. Për di që ka një gjithë ata shkuar për të kapur shenjën e kumën e gradin, nuk është problemi se po gjithë një kumë. Problemi është tu se si një riu të gjithë qëndër në vetës vetë, për të kuptuar qëndër, për të hyrë në thellësinë të qëndës vetë, se si një riu, unë jam bashkë me juve, pas ta kam kështjellën time. Po brëna kështjellësim, unë kam një dhomë, ku kam kalorësit e tim, ku kam vetën time që jam një pastër. Unë jam mbreti në vetën time, dhe çdo gjë që është rrobë është si mua, nuk duket. Por në mes të vetës time është pikërisht ajo që quhet sanctum sanctorum, është dhoma e fshehtë të fshehtave, është boshllëku i madh atje brenda, do të shumë zotësi që të kalosh për të brenda. Vetëm njëri nga kalorësit e mbretit Arturit e ka parë gradë, që quhet Parsifal. Dhe ai nuk e pa në mënyrë konkrete, si që do të me e pa Orfeu e unë i diqe. Nuk e pa në mënyrë konkrete, ai e pa si imanë, si mirash. Të fakt të ta është i vërtetë. Do në drejtësia ekziston, sepse po mos vinte e kupa e gradit, ajo është në mbretëri e shkatruar. Është ai gjë që ndodhë edhe sot me në demokraci. Dhe që ose demokraci nuk ka në qëndër, ose në temelin e tyre të vërtetët, mbretëria e demokracisë është shkatruar, është e rëndë, po si ishte vërteta. Ndodhë njësoj si a i këmë qefi një notaurë në qëndër të labirintit, se pëshe e pëshe u drecim, dhe gjithë të neve i kërisht atë gjithë me. Dashë për dashë, neve duham të më qefi të vërtetë të tonë. Edhe kur jemi një me shokë të tamë dashër, nuk e se hapëm në kompletë nërë, ne kemi një gjithë shumë shetë në universitetën, që nuk e kuptojmë asë ne, që shpeshe e surrealistët e gjeni të nërmjet ëndrave, si shumë ke gjeni ndakia ose traktatet e surrealizmit, që e gjeni nërmjet shkrimit automatik, që e gjeni nërmjet ëndrave, që thonë një popritë, se dhe ëndrat janë një realitet tjetër, e ka gjeni fizika kuantike, që njeri u bashkëpunon në universin sot, dhe që unë e shohë botën, sepse unë ashtu e mendoj botën, që unë tërko, shumë që shohë një objekt për balë me, unë mendoj dhe një që tjetër, dhe ajo eksiston. Janë jetët paralele dhe surrealistët atjera, për të kishin ata që jetët të tërë, kanë qenë shumë të vjetër ata që kanë jetër. E kanë jetër Asirë Babilonasit, e kanë jetër Egyptianë, sepse kjo gjithë që bëjmë ne nuk që tjetë vëzën stafet. Êshtë ajo që ju thashtë pjanë në parë që të gjithë që dhe të rime të kemi të shukër atë në Jugoslavë. Po ja për një shumë po thuaj se të fundit, si që më tjerë për shumë. Petri Izraeli, templi i madh. Dhe po të shikoni shumë interesant në mënyrën se si kalonet, se si është e ndarë, si që po të shparë të ndarë. A i ka një oborë që quëtë oborë të tërëve, që quëtë oborë të gjithive. A të jave njerë të firë dhe në të pesonë. Në gjithë i momenti ku në vetë dhe shtome në para, shesin të kumëva, bëjnë në kamizë, me shumë gjera, të gjithë. Të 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 të
Pastaj bjerë në borin të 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 dhe jeri u kalon nërmjet sensibilitetit femror. Sepse është momenti kur dashuria shumë e madhe, që krijon një tampon, midis oborit dhe gjendive, ose gjithë botës që në rrethon, gjithë botës që në rrethon, me qëtë dhe tonë që është këtu. Dhe duhet kalon nërmjet oborit të grave. Dhe pastaj i në oborit tjetër, që është oborit burave. Oborit burave, ku është energjia mashtuore, ku është energjia e fundimit. Në Shqipë, kanë që dojnë njënë, këto janë papërcyra, këto janë fjallë ebraike, uri, është fjallë ebraike, vetëm, është fjallë ebraike, dhe ju tha që është energjia femërore dhe mashkullore për të treguar energjinë e Zotit, jo Zotin me mjekër që një këshumë një kulturë, të atjere që quhet Adonai, Elohim, të atjere, jo, është energia, e fshetë. Dhe aty pasaj vjen këtë obori ti, pikër ishi burave. Vjen energia tjetër, ku ti pasaj të vonë, dhe nga dalë ti të vonë, në tonë e punë dhe dhe ku ti vendosë një pozicion që të rohë. Sepse në basë saj të vonë, të fitrojnë dhe burë, dhe vjen obori të zrinë. Artist, normalisht, një tjetër, se o të arti, një tjetër, të sukhen, vetë, ne, dhe si artist, kemi një tjetër një përsëri të arti një mene. Vështë një të gjithë, duke su e në larkë me një në tjetër, në fakt e të një të gjithë, sepse atje i bëhet të rizmeti maksimal. Ju e vërtet në klasë të duhe, kur jeni jeni të gjithë, jeni të gjithë bashkë. Dikush vjen shkollë, dikush nuk vjen, dikush që i përmanëshë, dikush që i talentuar, dikush që i pa talentuar, etjera, etjera. Kur vjen atje, fillon kualifikimi madh. Kalimi këtu është kualifikimi i madh dhe të shkosh për obori pyftërive. Obori pyftërive ka një gjë në qendër, ka gurin e sakrificës. Nuk bëhet dot pa gurin e sakrificës. Dhe këtu ke gurin e sakrificës, të gjithë duhet të çojnë të sakrifikojnë. Po njerëzit e kanë kollaj për sakrifikuar. Dikur sakrifikonin vishëreshën, sepse ishte qenë e pastë. E vishën e të barda, ose e gjyqin në ndotë, e thonë, e dihjin, e të Japani, për një kurbani në mamë. Ne kemi shumë kolaj, se që onë dëmëtojnë me ndërtes, i presi kohën jetit. Të zërë i madhë me pre kohën jetit, i presi kohën vetë, se shumë e në mërë, edhe me vërteta. Kur në femet, ta sa gjerë që ti do të ndërtosh, ke vendosë vëdhe në tëmbe, atere e i vërtet. Për shumë kolaj, unë masakroj këtë, pa da dhe i mërë, se përre, për farë, për ta masakruaj, për mirë, të masakruaj, jo, vetëm. Atër është momenti kualifikimit të matë shkëtërojë. Por, aty së dëmësohet në altarin e sakrificës që është prap një nivel më bërës. Dhe pastaj hyet ka jo që është pështot një mund. A që që është sanktu, sanktot një mund. Që që është dhoma e fshetë e të fshetë. A është dhoma të cilë neve e kemi brënda dhe stonë. Është erësirë komplet, është kuf, i formatuar si pas dimensioneve të botës toksore. Ku dikur të regohën një Izraelitët, aty ishte Arka Aleancës, ku ishën 10 ligjet, si për 2 duar me 5 kishta, si për 2 kamëve 5 kishta, si për 2 pjesët e truzit njeri, si për 2 sytë. Dhe aty e një të vetëm një në vitin dhe vetëm kërë e fristi. Aji është momentin ku njeri u të dhëmë për, jo se si për të fërënore, jo ma shkullore, as prift, që është në gratë shmedarë, dhe është krye plifti dhe destatë. Doa që ti të kështë a i absolutë të tërë. Mi pa jeshtë një situatë shumë e frikshme, sepse i vinë të atje dhe një të një në vjetë dhe një në ndakurishë, edhe do të që ti vinë të fjalla, po fjalla dhe mu mështë të spriste. Në fitorë se të meshme është që të dashë me e dhonë, edhe ti të shpallë është fjallë. Qa fjallë të shpallë? Qësë të ka dhonë fjallë? Qa fjallë të shpallë është ti? Kjo është më rëndë. Dhe neve, në qovë se duham të temi diçka, me pikturën tonë, me skulpturën tonë, me performansën, instalacionën, me kërimin tonë gjallë. Ne duhet shpallim atë gjithë që kemi nga brënda, po se pa neve atë gjithë që kemi nga brënda, ne gënjejmë një një tjetër. Sigurisht, funksionon, sepse vepra artit është dhe një zbukurohën mërë, të të të. Por kuptimi i vërtet, i vepës artit është për kuptuar strukturën e të nëshme. Dhe ajo është në marrë.
Och Gud ger oss att säga, Gud ni känner ju en stova, en full fara. Kur po bisedoja që dikar, në një më këtë po bisedoja. Edhe, me qënë se Shqipëria është ngërtuar edhe me kristianë, në mështu mamë, dhe të këtë e edhe ka të tjetër. Se më dhamë se pësër të këtë i vërshëm. Po të shkoni njërë të ku shkoni në Mekë. Dhe në shkoni të kejë guri si i Mekë, nësë tjetër. Po që shiko është kanë në jashme, ose si po të dokrave që punë lajme dhjo po këta dhe i keqë, maskara, i këtë do të pomërë, në avion të gjatë tjera. Së mi të e sonë e këpaki. U shokë strukturën që kanë gjerur dhe rezistojnë, edhe do rezistojnë. A ti është gurë, është një kuftë, është një kuftë zi. Mi po, në simbolikë, kuftë është shenja e tokës, kuadratë, dhe se e është në dëmë Kubi është topa, rreti është qielli dhe trekëndi është drita. Njëra është e kuqet, tjetër është blu dhe tjetër është e verë. Është kodi i ngjyrave që ne kemi bërë me një njëri tjetër. Po ti shifni me kujdes njerëz që shkojnë atje me. Nuk i bien 8 herë rrotull pasaj. I bien 7 herë. Bën 7 rrotullime. Do të thënë janë është tavu kalimi i shakras. Do të një rrotullim këtu është kjo pikanë, është kjo pikanë, është kjo pikanë. Dhe i sa i afrojët qëndërës, në moment, që asë pozonaj, ajo se pozonë që ti po i afrojësht transparentës, që ti po i afrojësht qëndërës, ku ti po identifikojësht me qëndërën. Po të shikoni, rëzën për katedralën e gotike, dikur, mes jetë, kishtë e njerët të cilë nuk shkonin do të një Jeruzalem, për pastruar shpirtin e tyre. Por katedrale ka një hartë shumë madhë, nga 20 metra, është një labirint. Dhe këta ulën gjujë dhe duhet ta kalojnë këtë. Dhe shkojnë deri në qendër. Tani ajo e vërtetës, ata nuk po shkonin atje. Ai ka dhënë e ka marrë si model. Ai do të tregon dhe që ti po e kryen të ditë. Edhe ata po i afrojnë qendrës duke e kryer të ditë. Dhe është shumë interesant që mbi 7 udhëtime. Dhe këto 7 udhëtime që ata bëjnë, i bëjnë në formë reforme. Domthonë, kupi që është shenjë e tokës, ata e bashkojnë me rrëtit, me qëllën. Ato gjë që ka bërë Leonardo da Vinci me njeri unë vitruvian që ka vendosën, me kvadratën me rrëtit. Edhe e ndërtojnë 7 herë dhe si pas lëvizjes së universit. Po ta shikoni, ajo nuk është si pas lëvizjes së akrepave sahtë. Akrepave sahtë lëvizjes në këtë mënyrë, sepse është lëvizja formale, është lëvizje materiale, është nësi që ka qenë dhe svastira i tegut, që ka qenë fej, rrëtulloj i fej. është një svastik tjetër që është trashëdentale, dhe këta kërë një ultim trashëdentale, është ultimin për tyrë të qëndër të vetës tyrë. Ata ka dhe një moment tjetër shumë interesant, të cilëm s'kam shkojë të. Ata i gjuajnë një guri, është i guri ma, dhe shkojnë dhe i gjuajnë një guri me kurë Ta është me 7 pëstime, po mund t'i gjojë edhe me 7 her 7, me 29. Dhe ata vrasin atë mënyrë, djallin gjumarë, që me dhe. Êshtë seksi, vrasi seksi. Vrasi seksi që vërti gabim Ademi dhe Havaja, apo Eva dhe Adam. Êshtë moment i parë, kur ata ranë në mëkat, në kuptimin që mësuan një të vërtet të papjekur, ishë të papjekur. Dërkoj që ishte thënë që ju në shumoni, po ishte të papjekur, dhe aty që ga bimit, dhe këta që bëjmë, e godasja në mërgurë. Edhe po të shikoni, për shumë, po të shikoni në tek muri i blot, dhe Mizraeli, e disi ku dhe Mizraeli dhe? Bajnë një përshu dhe përshu. Êshtë pëllimi aktit parë, së kësuatë. E të edhe. E gjithë këtë problem, Do të shumë të që përmarojësit se edhe ju e vlogë të nuk kam të një. Êshtë shumë e thjeshtë, po të marrë një tek formule e karboni edhe pjamatë. Po të shëkori nuk të apelën e me mbile e vjetë. Formule e karboni është së. Dhe formule e pjamatë është së. Karboni i vjehi tjetë këtu.
Lăsat diamante în vieță. Că eu știu formă. Eu știu ce. Tu uite probleme să se cum tapeze și păzeze. Să se cum tapeze și așa sigur în ăsta cu tânt. E după să și coni, Luciferi, Dan de Migueli. E cam cefu në hone zbut thevët thevët. Asiferi e ndarë në nëndë. Në nëndë ndarje. Luciferi, a që e sjellë si dritës, se që e gjurë që pare, sjellë si dritës, në dhëmi më të fundit. Po që Luciferi e ka që e të dhejurë në jetit, e ka lidur me apetitit. E ka lidur me edhe me fosforin, sepse Luciferi dhe fosfori është një të gjithë. Do në e gjithë për pjekë, gjithë kjo zdim që kanë thërë, gjithë kjo zdim i shkut që kanë bërë në kush gjithë tjetër, vese të marrë një gjithë që është opake, materialin, prej mishi, tërqime, e bezdishme, ta më shtë asmarin dhe. O s'ket pesh, të fluturoj, se po s'pati pesh, a e të mundë dhe bashkot, po s'pati mure, të mundë dhe bashkot, dhe të gjithë të lëndë dhe bërgjim. Ka që kërtimi, si nuk është e gjërë, ka që vështirë. Këto janë modeli që ne janë tëmë. Por unë do të ta përfundoj me një që tjetër. Ju e pani më nëshme, kam të gjuar për të shprejën që ka thënë Lao Tse. Po e të në i kërë dhe mija, se përse përja majhë më kërëtër. Vërtet, umurit për e bajtë të qypit, i japin formën qypit dhe janë të rëndësishme, por boshllëku që ndodhe në të është më i rëndësishëm. Vërtet trupi njeriu është shumë i rëndësishëm. Duart, mishi, ligamentet, qarkullimi i qafës e tjera, por boshllëku që ndodhe brenda nesh është më i rëndësishëm. Ai duhet mbushet, sepse ai është më i frikshëm. Atë varet në çfarë mbush. E mbush me errësirë apo e mbush me dritë? Ai qypi mund të bëjë verë, po mund të bëjë verë. Pra ne është më i rëndësishëm është boshllëku. Është asgjëja, është e prezenca asgjës që të ndashme të rrugë. Dhe, mu më shkujtuar një shprej e arabëve, dhe po e ngullë, sepse du t'i bëjë një përfundim, që ata thonë që kur njëri u t'ju dha shkrimi, 7 gërma, i ranë thosht tavolinës, edhe hungërë. Mirë po, duke rëndë 7 gërma për 7 tavolinës, nuk të kuptu e vërteta e mave. Do bërën e vërteta është e mangët. Dhe unë po t'i bëj një situatë shumë të thjeshtë. Po t'i bëj një situatë shumë të thjeshtë. Ju dhe të përfituroni një si vëllua si piktor të përfi një letër, ku një letër shkruet për e vërteta. E dhe ja shkruet të fjallë. Po këtu, për kërë veshti, një nga gërmë në mundonë, se përkara në poshtë tavolinës, atë e unë si piktorë që ta kuptoj këtë të vërtetë, për që të dhe bëjë? Unë piktorja të dhe zëmësëm një kjurë. Eci, eci, për të kuptuar të vërtetë, dhe e të një gërmë tjede që kuptonë. E unë të dhe zëmësëm me të verë, dhe të qita po shtë që të gjerë, të unë të zëmësëm një gjyra. Do më të më vjen një letër nga komiteti, nga Maja Piramides. Po më vjen dhe unë mbush kështëllëgje, do t'i mbush më atë që kaptoj me mënyrën se unë perceptoj. Po, do t'a mbush me gjitha njërat dhe letra ime dhe e vërteta, ku mungon maksimalisht, po është e zëvëcuar me njëra. Po t'i një muzikant dhe mdo, që va bëjë? E mbush me zëvëcuar në fyqe. E i vendos në të ndo. Gjeni një kështëllëg, re. Gjeni një tjetër, la. Dhe i do marri njërë të vërtet, në dorë, si që marrë dhe unë identike, por zëmëndësimi nuk do të bëjë një mënyrë tjetër, si pas të mështim. Po kështu një meteorolog do të zëmëndësoj me të hënë, me të marrë, më burë, të enë, prejtë, në shkurën, e tjera tjera. Të gjithë do bëjë zëmëndësime, sepse duhet të kuptojnë të vërtetë, nëse të ashtë që mund ka letra, të ashtë duhet të kuptojnë që të vërtetë më latë. Po më mëmën se leve, po kërë malë dhe që më bëjë zëmëndësoj, sepse më duhet të kuptojnë të pak të në vërtetë. Si njeri që mundi mirë i gjithë huaj, dhe shkon një ashtë edhe këtë nëmë dhe i kuptonë se gjitha në për tërë. Mere të veshë, nuk e ti përsosë, mere të veshë. Problemi është me qëpë si gjithë në këto letra, këto gërma, që apo dhe? Më siguri, do një këtë letra që është një x, dhe ta një kushën, dhe të vërë. Po ndërkoj e ka heqë këtë dhe i do, dhe a vërat këtë dhe i. Dhe në fund letra ime, ku të pastrojë dhe të gjithë në këj muzikanti ka e gjithë notën, dhe jetë e vërtetë e pastër. Dhe unë do të kemi identike me muzikantin.
ai të taket identike me atë tjetërin, me, me marëndosit. Një tjetër të taket identike me inxinjerin. Dhe e vërteta do jetë një për mua, edhe për ty, dhe për atë, dhe e vërteta do jetë për qitë dhe njësoj. Të artikua është. Dhe shumë interesante, po të shikoni qitë njerëzit e mëdhej që kanë ardhur botës, dhe i kanë treguar se si do ndërtohet kjo shoqëri e nuk kanë përmendur kur ardhur. Aristoteli ka thotë për ardhur, ka treguar për betimin, për tragjedinë, për komedinë, për darcivërcë, ka thotë shumë gjëra. Mjeshtë edhe mëdhej, s'ka po të fare pa ardhur, as i ka interesuar ardhur, pa. Do të thënë, mund të ndërtohet dhe një shoqëri pa ardhur, do të ardhur ndërtohet. Kjo nuk e di, problemi tim. Por, si pas një logike, të si pas, do anë këti loj ekuacioni, barazimi më anë që nuk ka nevoj. Sepse unë, që ose e marrë vesh të vërtetë, përse do piktorojë? Unë më nuk të vërtetë. Unë s'ka si piktorojë. Në që ose unë jam i qëndër, unë nuk kam se bëjmë një periferin, që ose unë jam i qëndër. Unë botë, nuk e konceptojë më së të pjesë. Unë e konceptojë së të pjesë, ku mua më në në qëndër, po unë qëndër unë qëtë uaj të tarë. Unë e ti të vërtetë në sesje e muzikanti, a e ti pësesje e tjetë. Ne të gjithë kemi letra në përduar dhe ti vërtetë të njësaj. Ku të rezëmë, e rezëmë të gjithë njësaj dhe bëjmë një korë, bëjmë një njësër, bëjmë një unisam. A ty këtë esafi. Unë për me divitim këtë gjë bëra, do e të rrgoj e ku këtë esafi. Do në si që mund më të tiqë mua objekti në studion time, ku më shkruja për të kapur objekti dhe se kapat dhëtë, të dhe vashke fjala, dhe po ja prezentoj ure, ku këtë bëra. Por unë vazhdo të bëj pikturë. Do në një farë kuptimë, unë jam qikë të kuptimë në ure, se son, po që kam gjithë dhe, më vazhdo të bëj pikturë. Se më në kapat dhe e së formanë. E? E dhe që, ka që gjithë së të një. Ande pyetje? Një sekond, mos lëvizni, mos lëvizni.